Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Pas 5 muajve tension dhe bojkot, tym dhe karrige, betime dhe premtime se kur nuk do t'uleshin në negociata njëri me tjetrin, majoranca dhe një pjesë e opozitës duket se e kanë gjetur gjuhën e përbashkët. Përfaqësues të Partisë Socialiste dhe grupit Bardhi Berisha kanë dalë nga konferenca e kryetarëve me një bilanc ku bëhet fjalë për ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare, përkatësisht ato për shëndetësinë dhe ai për daljen apo nxjerrjen e të dhënave të sistemit TIMS. Megjithëse dialogun me njëri tjetrin e kishin konsideruar vit të kuqe, duket se të dy kampet kanë lëshuar diçka për të arritur në këto konkluzione. Për çfarë kanë rënë dakord opozita dhe majoranca para se të shkonin në konferencën e kryetarëve dhe çfarë ka ndodhur në takimet e tyre me dyert të mbyllura? Kush fitoi dhe kush humbi nga dakordësia e arritur? Çfarë pritet të ndodhë nesër dhe pse majoranca u detyrua të bëjë një hap pas? Këto dhe të tjera do t'i diskutojmë në kryet e emisionit e mandej do të diskutojmë mbi fazën e dytë të reformës territoriale që ka trazuar pushtetin vendor. Kryeministri Rama ka kërkuar reduktim të bashkive, bashkime, por dhe një rishikim të pjesës së administratës. Çfarë plani ka kryeministri lidhur me pushtetin vendor dhe çfarë po synon të arrijë me reformën territoriale? A mund konsiderohet si e dështuar reforma territoriale e nisur në vitin 2014 dhe pse nuk u mendua qysh atëherë kjo fazë e dytë? Sa po përdoret kjo iniciativ si mekanizm për të centralizuar bastionet e votave? Kush janë bashkit që rrezikojnë të zhduken? Sot kemi të ftuar vetë ministrin e pushtetit vendor përball një paneli gazetarësh dhe ekspertësh me të cilin do të flasim mbi procesin që sapo ka nisur. Asites. Opozita dhe majoranca janë rikthyer dialogu duke shënuar rezultatet e para në mbledhjen e konferencës së kryetarëve. Partia Socialiste dhe grupi i Partisë Demokratike të Ri Themelimit kanë arritur në një dakordsim sa i takon ngritjes së dy komisioneve hetimore, përkatësisht ato për shëndetësinë dhe ai për daljen e të dhënave të sistemit TIMS. Kreu i grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi e cilësoi këtë mbledhje si një sinjal të mirë drejt rikthimit të normalitetit parlamentar në vend. Më në fund opozita ul në konferencën e kryetarëve, ku ne diskutuam sot dhe u duk si kur rivendosëm dialogun edhe bashkëbisedimin aty ku e lam në tetor të vitit kaluar. Nga ana tjetër, Gazmend Bardhi tha se majoranca ka pranuar se ka reflektuar. Kemi rënë dakord në parim pranimin e kërkesës së opozitës për ngritjen e komisionit hetimor për kontratat koncesionare korruptive në sektorin e shëndetësisë, për ngritjen e komisionit hetimor për ndërhyrjen e palishme në të dhënat personale të sistemit TIMS, që çdo ligj që kërkon 3/5 pa përjashtuar sigurisht këtu ligjin për reformën zgjedhore, të diskutohet në një komision, nën komision. Koncesioni i sterilizimit në shëndetësi është ende në netim nga prokuroria e posaçme, ndërkohë skandali i sistemit TIMS ka qenë një çështje mjaft e debatuar pas rrjedhjes së të dhënave. Nga ana tjetër, Partia Demokratike Zyrtare e drejtuar nga Lulzim Basha i ka konsideruar rezultatet e mbledhjes si humbje për opozitën. Për të folur fillimisht për lajmin e ditës, dakordësinë e arritur mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike me qëllim rikthimin e jetës normale parlamentare në vend dhe më pas për iniciativën e Ramës lidhur me pushtetin vendor që synon një reduktim të numrit të bashkive, por dhe njësër procesesh të tjera, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Arbian Mazniku, minister i pushtetit vendor, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Now, Ervis Iliazaj, drejtues i Institutit Pashko, por dhe njohës i pushtetit vendor. Jo pa qëllim të kam ftuar se zakonisht flasim vetëm për politikë bashk, zoti Iliazaj. Agron Haxhimali, ekspert për qeverisjen vendore, mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Dhe Ardit Hoxha, gazetari ynë i Euronews Albania, mirëmbrëma Ardit. Dhe me ty do ta nis Ardit, të lutam, më bëj një përmbledhje të asaj që ndodhi sot në konferencën e kryetarëve, mes PS-s edhe PD-s. Nëse do më kërkosh ta përshkruaj shkurt, ishte thjesht një zyrtarizim dhe certifikim
i një pakti apo dhe një marveshje dhe rezultati disa negociatave që Zoti Bardhi ka realizuar dhe ka zhvilluar me përfaqësues të majorancës socialiste, duke nisur që nga zonja Nikola, por edhe homologu i tij socialist Zoti Bledi Çuçi, kështu që ajo që pam sot negociata që i ka realizuar vetëm Bardhi te pa mbështetjen e pjesës së përfaqësues, jo, me mbështetjen si përfaqësues i grupit parlamentar demokrat, pra atyre 43-44 deputetë, ai quhet tashmë pjesë të rithemelimit Zotin Bardhin, pasi duke qenë se është nën kryetar, deri diku është po themi janë shuar edhe ato vijat e ndarjes apo të këtyre grupeve që ishim mësuar ti etiketonin dhe emërtonin deri para pak javësh. Kështu që Zoti Bardhi, po themi sot, ka përfaqësuar grupin, gjithë grupin e rithemelimit, 43-44 deputet, ka qenë në një farë mënyre i mandatuar, dhe ka informuar me herët si Zotin Berisha, por edhe Zotin Noka edhe në kryetarët e tjerë. Okay, dhe qëfar u arrit dy komisionet ultimore vetë? U arrit në atë që në mënyrë se si unë e pash, në fakt, ka tre arritje, të paktën për opozitën nga ky sotëm. Është konfirmimi, po themi, i faktit të njohur deri në këto momente që përballë majorancës socialiste, përballë Edi Ramës, është Sari Berisha dhe Partia Demokratike e Rithemelimit. Pra, me këtë lloj marrëveshje, de facto, Partia Socialiste ka pranuar që antitezën e saj, pra, përballë ka demokratat e drejtuar nga Sari Berisha, të cilët në parlament drejtohen nga Gazmend Bardhi. Ky është, po themi, arritja e parë, arritja e parë, për mënyrën se si unë e shoh atë marrëveshje që është arritur ditën e sotme. Arritja dytë është sigurisht për plotësimi i kërkesave për reformën zgjedhore, shumë e rëndësishme, pasi me reformën zgjedhore përcaktohen rregullat e lojës në një farë mënyre për zgjedhjet e ardhshme. Deri në datën 21 në Mosgaboj është mandati i Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore, kështu që në kushtet kur nuk pritet që në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore të ketë ndonjë rezultat produktiv apo ndonjë ndryshim shumë të madh apo edhe plotësimi atyre kërkesave që ka shpalosur Lulzim Basha bashkë me Partinë Demokratike Zyrtare, gjasat janë që reforma zgjedhore, ose ai ligj zgjedhor me cilin ne do të shkojmë në zgjedhjet 2025-s, do të jetë produkt i nën komisionit për cilin është rënë dakord në, sot në konferencën e kryetarëve. Do të jetë një komision, po themi, me përfaqësim të njëjtë, dy përfaqësues nga opozita dhe dy përfaqësues nga majoranca socialiste, në cilin do të diskutohet, po themi, jo vetëm ky ligj, po pothuajse çdo ligj që do të ketë nevojë për mbështetjen e 84 vota. Dhe arritja e tretë, nëse do më lejosh ta përmend, është sigurisht edhe komisionet hetimore, por kjo një arritje e cunguar dhe nëse mund ta them kështu, arritje gjysmake. Pse e them kështu? E them kështu sepse nëse do të ndalemi të numërojmë të gjitha kërkesat që opozita ka depozituar për të ngritur komisionet hetimore në parlament, janë diku tek 8 kërkesa të shtrirë në një po themi një periudhë kohore prej gati 2 vitesh, që nga shkurti 2022 deri në fund të vitit të shkuar, dhe nga gjithë këto 8 kërkesa u miratuan vetëm 2 kërkesa, siç është ai komisioni hetimor për Timsin dhe komisioni hetimor për konstitucionet në shëndetësi. Për sterilizimin. Dhe këto komisione do ngrihen me ligjin e ri se partia që miratoi Rama se Partia Demokratike ka çuar kushtetuese. Për këtë arsye edhe cilësova si gjysmake, pasi përveç se nga 8 kërkesa miratohen vetëm 2, këto dy komisione hetimore do të funksionojnë mbi bazën e ligjit të ri të komisioneve hetimore dhe jo atit të vjetër. Pra bie që do të rrihiqet PD-ja nga dërguarja në kushtetuese? Jo, në gjykatë kushtetuese vijon të jetë kërkesa e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pra nuk është tërhequr nga padia ose nga kërkesa që kanë bërë në gjykatën kushtetuese, por kushtet janë këto që ne po themi, pra që këto dy komisione hetimore do të miratohen dhe do të funksionojnë mbi bazën e ligjit të ri të miratuar vetëm me votat e socialistëve. Okej, dhe dy pyetje shkurt. Në gjykimin tënd, kush ka lëshuar çfarë? Pra çfarë ka lëshuar PD-ja apo majoranca, çfarë pazari në thonjza kanë bërë njëri me tjetrin për të mbritur te kjo marrëveshje? Majsa i ke ndjekur? Nuk di të them se cili është pazari, por lëshimet janë këto. Socialistët kanë pranuar që të japin, po themi, këto pjesërisht disa nga kërkesat që kanë bërë. Jo, të pyeta sepse sot Bledi Çuçi tha që janë dhe njësër ligjesh që kërkojnë dhe votën sigurisht, e opozitës, ndaj dhe është rëndësishme. Pra, të kjo komisioni, të kjo opozita majorantës votën për amnistin penale, amnistin... Sigurisht, të kjo komisioni do të kalojnë, jo vetëm reforma zgjedhore, po do të kalojnë çdo ligj dhe çdo nisëm ligjore që kërkon të paktën 84 vota.
Kështu që de facto këtë opozita e Zotit Bardhi ka pranuar që ta jap në informim, nëse nga ka marrë nga një krah komisionet hetimore dhe gjithë ato që unë përmenda, nga ana tjetër ka pranuar që të jap këto në këmbim votën për amnistinë apo dhe për ligje të tjera që mund të duhet vota e opozitës. Dhe një pyetje, e fundit Ardit. Tani gjitha kjo nuk ka kaluar pa debate në Partinë Demokratike. Sot ka patur dhe një mbledhje të grupit. Janë shumë pak gjërat që kalojnë pa debate në PD. Jo, pikërisht, po duket sikur ka një ndarje të re prapë në PD për shkak të kësaj? Tregon pak çfarë ndodhi sot? Do hezitoj ta cilësoja ndarje të re, në fakt, ka pasur disa diskutime dhe qëndrime të kundërta të disa deputetëve në mbledhje në grupit parlamentar, mbetet për të parë nëse do të jenë këto të njëjtat qëndrime edhe në ditën e nesërme ku do të ketë sërish mbledhje të grupit. Nga një anë ka qenë Zoti Tritan Shehu i cili nuk e ka konsideruar si fitore, po themi, arritjen që ka bërë Partia Demokratike ose grupi parlamentar me komisionet dhe me, po themi, të gjitha ato kërkesat e plotësuara. Ka kërkuar që aksionit të vazhdoj deri në lirimin e Sali Berishës dhe një farë mënyrë ka kërkuar të ndryshoj pak atë kauzën që shty opozitën në... Okay. Që të prodhonte atencion në parlament, pasi nëse do i rikthemi pak tetorit, në tetor opozita për çfarë protestoi në parlament? Protestoi për komisionet hetimore, protestoi për përfaqësimin në komisionin e reformës zgjedhore dhe për të njohur Gazmend Bardhin si kryetar të grupit parlamentar. Pjesërisht këto tre kërkesa i ka marrë tashmë Gazmend Bardhi, nuk diskutohet më si grup parlament, si kryetar i grupit. Okej, po plotësohen thuati. Ndërsa kjo kërkesë që ka bërë Zoti Tritan Shehu është pak a shumë një shtesë dhe nuk është mirë pritur nga disa deputetë të tjerë, ku sigurisht më i zëshmi ka qenë deputeti i Devollit, Zoti Bledion Albati, edhe aty në informacionet që unë kam, tonet kanë shkuar për te edhe një komunikimi normal. Çfarë do të thuash, deri për plasje fizike? Jo për plasje fizike, por tonet të ashpra që nëse nuk do të kishin qëlluar aty dy apo tre kolegë të tjerë demokrat, ndoshta diskutimi sot nuk do ishte ky që neve kemi, po do ishte... plas sërish errin PD. Kështu që po për fat të mirë nuk precipitoi dhe nuk agravoi situata deri në atë pikë. Okay. Përveç këtij kësaj përplasje ka pasur një qëndrim që unë do doja ta theksoj që është interesant, ai i Zotit Ervin Saljani. Doja të pyesë, i cili kundra. I cili është shprehur kundra dhe ka deklaruar se nëse po themi me këtë qasje që po bën grupi parlamentar, vetëm e gjë që arrihet është që të ulet të diskutohet me Ramën apo me majorancën socialiste, në publik mund të përcillet apo mund të perceptohet si një tërheqje apo si një dorëzim para Ramës, para socialistëve, dhe mund ul pik, po themi, në elektorat. Dhe fundit fare, çfarë pritet nesër? Nesër janë disa zhvillime paralele, përveç grupit parlamentar që mblidhet në orën 11:30 dhe konferencës së kryetarëve rreth orës 13. Një zhvillim shumë interesant është mbledhja kryesisë së Partisë Demokratike Zyrtare, të cilën Zoti Basha e ka lajmëruar për të mbledhur ditën e nesërme në orën 17:00. Në rendin e ditës, pak sipas informacioneve që un kam, do të jetë përveç se po themi procesi i riorganizimit të partisë, zgjedhja kryetarëve të degëve, mbetet për të parë nëse do të ketë një vendimarrje apo një kundërpërgjigje për atë se çfarë ka ndodhur. Ne kemi parë që gjatë këtyre do përjashtohet njëri. Po, unë nuk do e përjashtoja mundësinë e përjashtimit të, po themi, të këtyre, po e them në këtë formë, që personazhe apo deputet si Zoti Gjek Markaj apo të tjerë figura të Partisë Demokratike që janë atashuar pranë Gazmend Bardhit. Tashmë merrit me libër. Parti tjetër tani, normal, mund të jetë aty. Po, ky mund të jetë edhe ky mund të jetë diskursi. Ky mund të jetë justifikimi që se nuk mund të jesh në dy parti. Një deputet që është nën kryetar i rithemelimit tek Sali Berisha nuk mund të jetë anë kryesie në Partinë Demokratike Zyrtare, duke qenë se tashmë të dy formacione shikohen si, po themi, dy parti politike të mëdhenj. Pra do përjashtoj Gjek Markaj nuk e them dot këtë, por nuk e përjashtoj, përveç kësaj. Unë e kuptoj që është bërë qesharak e gjithë, po jo deri këtu. S'mund të jesh nën kryetar një force tjetër dhe nën kryetar me një force tjetër. Po në kushtet kur të dyja këto forca ende pretendojnë që janë Partia Demokratike. Po dakord, nuk janë vetë disuar në gjendjen e tyre fillestare që njëra është PD-ja dhe një tjetra nuk është PD-ja. Pra të dyja mendojnë PD-ja. Nuk mund
të jesh tek të dyja, e kupton? Mund të quhen çfarë të duan. Që, mendoj se do të ketë një vendim politik edhe ndaj, po themi, një sekundë përgjigje gjatë gjithë zhvillimeve, sepse vetëm reagimi që ka bërë PD-ja zyrtare do ta theksojë edhe këtë. Erla është, janë deklaratat e Engeleta Liberit. Pra, si nga Lulzim Basha, si po themi deklarata për shtyp ose qëndrime zyrtare të Partisë Demokratike nuk ka pasur, pra janë vetëm qëndrimet e Engeleta Liberit që i ka cilësuar pazar, një për të dështuar reformën zyrtare. E kuptova. Të pyes zotin Mazniku, çfarë ndryshoi zoti Mazniku që ju bëri të uleshit me grupin e PD-s, me ata që mbështesin non gratat, apo? Keni reflektuar, si që tha zoti Bardhi, apo? Më ndoj që pozicioni për socialiste ka qenë qartë, kështë kryeministri gjithashtu është shprehur në konferencën e shtypit që u bë në Shkodër, në mënyrë shumë qartë këtë çështje. Nuk ka ndryshuar asgjë ke për socialiste. Ne në mënyrë sistematike, më thënë që institucionet parlamentare në aty, ajo mbledhja kryesive e kryetarëve ka pas një agjend të rregullt si mlidhet. Kryetarët kanë qenë ato që kanë qenë, vinë, mlidhen, diskutojnë, flasin, marrin vendime. Ja, deri dje Rama thoshte nuk ulemi ne me non grata, të bëjnë ç'të duan, mund t'i frymë bilbilit pafundësisht, po. Jo, ne nuk kemi ulur me non gratat, as me gratat, as me non gratat. Me non kryetarin e non gratat kemi ulur. Institucionet. Gazman Bardhi është non kryetari i Sali Berishës. Institucionet e parlamentit, kryet është mbledhur rregullisht. Ajo që quhet çfarë quhet Treza kryetarëve. Konferenca kryetarëve. Shpëtet treza njësoj. E njëjtë institucion ka qenë aty, është mbledhje një institucion. Ka marrë vendim. Diskutimet që janë bërë gjithashtu ka qenë qarta, ka një komision ligjesh i cili kalon ligjet. Komisioni i ligjeve ka i detyrë shef ligjet dhe shkruan. Edhe që ne nuk e dimë kush është kryetari i grupit tuaj parlamentar, zgjidheni vet njëri me tjetrin. Ne ka një ndryshim pak ka një ndryshim këtu në qasjen e. Me asnjë nga ato gjërat nuk ka asnjë ndryshim qasjes majorancës, ne kemi vazhduar të qëndrojmë në mënyrë sistematike institucioneve. Dhe kemi besuar në institucionet, kështu që kjo është çështje relativisht e thjeshtë. Pra, tentativa, diskutimi këtu, pa dyshim që çdo normalizimi funksionit normal të parlamentit, sigurisht që është mirë pritur dhe ndihmon demokracinë vend, ndihmon diskutimet, mundësinë për të folur diskutimet. Por, institucionet që ka parlamenti, janë ato institucionet që kanë funksionet tyre, mblidhen regullisht, marrin vendimet. Nuk ka, pra, kemi të bëjmë me një moment që funksionojë mirë normale institucionet që duhet funksionojnë. Dhe pse nuk ndodhi kjo më përpara por tani? Se njëra pas s'deshë që ndodhi. S'deshë një moment, s'deshë një moment. Ka prapa skena, po mbasi zoti Mazniku nuk dëshiron të. Jo, s'ka çështje bën, diskutim prapa skenash, mund të jenë diskutime pastaj analiza mediatike, komunikime, diskutime, historia e njerëzve mundin gjithë. Për shembull, ndonjë kërkesë ose presion ndërkombëtar. Analiza mund të bëhen dhe njerëzit janë të lirë të mendojnë gjëra që duan të mendojnë. Unë them institucionet që janë, ka ca institucione parlamenti, ka ca struktura, ka ca ato institucione. Jo, mirë, e përmendi Arditi. Sepse Erla po të shohësh janë institucione të parlamentit në përpara. BE-sh, BA. Ne kemi qenë institucione, ne jemi paraqit Gjermania. Ne jemi paraqit në komisione rregullisht, në seanca rregullisht, në komisionet posaçme me komisionet zakonshme. Pra, ne kemi votuar për elementëve të votuar ligjit për 7 minuta. Patjetër se ne kemi detyrë të shpërbim njerëzve dhe të shpërbim majorancës qytetarëve që kanë votuar. Po pse s'kan funksionuar përpara këto institucione? Sepse aty kanë kishin vendosur që mos merrshin pjesë këto. Ky është mohbet shumë i thjeshtë, pra nuk ka asnjë, pra diskutimi është të diskutosh me Partinë Socialiste që ka qenë në pozicionin e mbajtjes së detyrës që i takon deputetëve, majorancës, komisioneve, në mënyrë sistematike dhe të vazhdoj dhe ka vazhduar një gjë. Pra situata e në këtë ka është konsistente. Që ka një ndryshim ka apo? Kjo nuk ka diskutim, s'ka pikë diskutimi Ela. Sepse nga momenti kur nuk njohim që njoftohet kuvendi, njofton kryetaria kuvendit seancën që kam një njoftim nga Partia Demokratike që Lulzim Basha është bërë kryetari grupit parlamentar dhe pas e të kalim në pikën që Gazmend Bardhi thirret në konferencën e kryetarëve si kryetari grupit parlamentar, është ndryshim. Tani të ti themi ca gjëra, dakord në qendrimin tuaj politik juve ju takon që mos ta shisni këtë. Jo, mos është çështja është që nëse dhe sot i vjen një letër nga një grup parlamentar, nuk e cakton. Nga një grup parlamentar, jo nga një forcë politike. Po të shëndësi ka me ka një letër. Ka dalin të madh. Gjithon, të lutem të mbaroj fjalinë. Kuvendi nuk e njofton Partia Socialiste, e njofton se nuk grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Lutem se nuk të ndërpreva të lash të gjën. Në momentin që një personi që është që drejton parlamentin, i vjen një shkresë formale,
Ajo as nuk e mbroj, as nuk caktoi, as nuk shkakoi njerëj. Tham kar kjo letra thot këtë gjën. Si është informuar? Nuk është kaq naive, nuk është kaq naive. Nuk është kaq naive, kaq që s'është zgjidhje këtë gjë. Po me komisionin e reformës zgjedhore që kryesohet nga Gjiknuri dhe Alibe, çfarë ndodh u zhbë? Ky komision tani? Jo, komisioni ka një funksion, ka një afat, ka një do prodhoi një rezultat. Po një nën komision tjetër tani. Ka një rezultat, nuk e di, po un kam dëgjuar se sot kam qenë i angazhuar me gjëra dhe s'kam dëgjuar çfarë është sot, por mund të them që komisioni ka një afat. Ka një rezultat, merren ca vendime, vendimet shohen në përvotim, dhe është procedurë normale, pra dhe komisionet janë, kanë një proces, kanë një rregullore si funksionojnë, diskutohen, merren ca vendime, vendimet shohen përvotim. Është për nuk ka asnjë gjë që është pra. Mirë. Nuk ka asgjë që është jashtë procedurës normale funksionale të gjithë. Jo, ju e thjeshtoni shumë këtë, megjithatë të pyes zotin Ilijazaj. Më në fund Ilijazaj opozita duket se do të rikthehet jetës parlamentare normale në vend. Lajmi i mirë dhe si e sheh ti arritjen e kësaj marrëveshje? Një mënyrë elegante për të dalë nga zhurma apo një marrëveshje win-win kusht cila pal ka fituar? Nga ana procedurale, ndoshta është ashtu si thot zoti Mazniku që kanë nuk kanë ndryshuar ndonjë gjë. Parlamenti po funksionon sipas procedurave. Shumë ku di, unë komisioni reformës zgjedhore nuk arrihet marrëveshja. Okej. Edhe në votim nuk bëhet. Por nga ana politike ka një domethënie të rëndësishme. Që është? So për të aprovuar ligjet e rëndësishme që duhen 84 vota në parlament, Edi Rama ka lejuar Sali Berishën dhe Gazmend Bardhin. Kjo është e qartë tashmë. Kjo është marrëveshja thua, do të japim votat. Po pa ja, jo është marrëveshje e thënë publikisht. Sot aleati i Edi Ramës është Sali Berisha dhe Gazmend Bardhi në parlament. Dhe kjo është domethënë një politike e rëndësishme. Deri më përpara nuk konsideroi si aleat, nuk konsideroi fare, kurse sot konsiderohet si bashkëpunues parlament. Dhe shumë mirë, më nuk ka ndonjë gjë të keqe. Po ka ndryshim. E keq apo e mirë, hajde ta diskutojmë, po ndryshim politik këtu ka. Nuk është se nuk ka. Për sa i përket marrëveshjes se kush fitoi apo kush nuk fitoi, unë këtë e gjua një marrëveshje në inkoherencë të plot nga ana e Re Themelimi. Për disa arsye. E para, si pas Re Themelimit, kush bashkëpunon me Edi Ramën është tradhtar, tradhtar në opozitën. Opozitë e vërtet është ajo që nuk bashkëpunon me Edi Ramën. Dhe sot, ndoshta, Re Themelimi me parimet e ti nuk mund të quhet opozitë e vërtet. Me parimet e ti, jo me të mijat. Për të mijat personale, opozita ulet parlament bashkëpunon dhe me qeverinë. Nuk ka ndonjë problem fare. Po fjalë gjithmonë për marrëveshjet e fsheta dhe marrëveshjet publike. Dakor, marrëveshjet institucionale dhe marrëveshjet rregull drejt. Pra me parimin e Re Themelimit të bashkëpunosh me qeverinë të fsheta. Të bashkëpunosh me qeverinë nuk je opozitë e vërtet, je zarje Edi Ramës, po bashkëpunon me pushtet. Kjo është inkoherenca e parë. Inkoherenca e dytë është edhe më e thellë akoma. Në çfarë kuptimi? Unë nuk e kuptoj, deri sot, Re Themelimi ka artikuluar një retorik politike, ku Edi Ramën e konsideron si autori burgosjes së Sali Berishës, së liderit të opozitës, me urdhër të tij është burgosur Sali Berisha, Edi Ramën e akuzon si autori non gradës së Sali Berishës, Edi Ramën e akuzon si ai që ka kapur drejtsin në Shqipëri. Tani, se si mund të bashkëpunosh me një lider politik, kur të ka burgosur liderin, kur të ka shpallur liderin non grata, kur ka kapur gjithë drejtsin, dhe ti fitove dy komisione hetimore parlamentare, kjo do me thënë... Jo, s'ka fitove. Ka dy gjë... Edhe njerë. Thë Re Themelimi, a thot që Edi Rama dhe Sali Berisha, a thot që Edi Rama ka shpallur non grata në përmjet lobimit? Po. A thot që është autori burgosjes së Sali Berishës? Po. A thot që ka kapur gjithë drejtsinë në Shqipëri? Po. Këto janë publike tani, mos po pra. Po aksioni opozitës nuk është vetëm ajo gjë. Po prit pra, është vetëm një deg, tani të kapim vetëm pas një degë ata tundin atë. Tani dëgjova, unë ta mbaroj. Okej. Ideja është këtu. Ti nuk mund të bashkëpunosh me njëri që të ka burgosur liderin o zotri. Ti nuk mund të bashkëpunosh me njëri që të ka shpallur liderin non grata dhe ti nuk mund të bashkëpunosh me një njeri Ilijazaj... i cili ka kapur gjithë drejtsinë dhe të fitosh dy komisione hetimore. Jo, mbështetjen e ndërkombëtarëve ama e mori. Po do arrit dhe aty. Do arrit. Po përshëndetën dhe pra, shumë. Minimalisht dhe... kur bashkëpunon me një politikan të tillë, negocion lirimin e liderit opozitës. Ktu ka dy gjëra. Jo. Po pse jo mor tani ti po më thuaj mendimin tim jo? Si, se s'po e kuptoj tani. Po se nuk ka qenë kjo fare ç'është e diskutim. Po nuk po bëj analizë politike, mos po më intereson fare diskutimi Gazmend Bardhi me Lidhia Nikollën, e liron apo si liron Sali Berisha. Të lutem tani po analizoj, po bëj analizë politike, nuk po merrem me këto teknikalitete fare. Ju merrem me teknikalitete, mua më intereson analiza politike. Dhe po them,
ti me një politikan i cili të ka burgosur liderin, nuk negocion, ose më së paku negocion lirimin e liderit opozitës. Këtu ka dy gjëra. Këtu ka dy gjëra. Ose këta kanë trastuar së liberishëm, ose Edi Rama nuk është diktator, është demokrat. Ose Edi Rama nuk e ka burgosur së liberishëm, nuk e ka kapur drejtësin, dhe nuk e ka shpallë, nuk është ai autori shpalljes non grata të së liberishës. O do pranoj që Edi Rama nuk është autori këtyre gjërave dhe do negociosh gjëra të tjera, por në qoftë se thua që Edi Rama është autori këtyre të trejave gjërave, ti s'mund të negociosh me këtë lider për një komision e timon. Ti do negociosh të lirosh liderin të... Edi, ata them kush është fitore me madhe. Mbas 3 vitesh, Gazmend Bardhi dhe grupi ti, i ka dhënë Sali Berishës një gjë që në 3 vite nuk e kishë markur. Bravo, bravo i qoftë po flasim. Se kishë markur? Ti si mund të pretendosh që komision... Të lutem tani të mbaroj dhe e mbylla. Si mund të pretendosh që komisioni hetimore do jetë efikase, kur ky kryeministri që ti ke përballë ka kapur drejtësinë, ka burgosur liderin politik dhe ka shpallur liderin non grata. E pretendoj se kam një shembull. Ta them shembullin kush është. Shembullin e ke komisionin hetimor të incineratorëve. Po ky ka kapur drejtësinë, mor. Ky ka kapur Amerikën, ka shpallur non grata Sali Berishën. Çfarë do bënin? Ka një retorikë politike. Ka burgosur liderin e opozitës. Retorika me këtë që na thot drejt themelimit sot, ky nuk është diktator, ky është demokrat i madh më. Retorika politike. Ky nuk është autori i kësaj, më kupton apo jo? Zoti Lidha, se këto gjëra do pranosh, ose ky është s'është autori i kësaj gjëre, ose ti ke tradhtuar liderin tënd. Po çvlerë ka një gjë që përdor një anë Zoti Berisha, është një gjë ka edhe një akt politike që ka bërë ka një gjë tjetër. Atëherë këtu ka një gjë tjetër, se për mua si forcë politike si opozitë nuk ka vlerë fare një komision hetimor, aq më tepër që do bëhet me ligjin e ri i cili është më kufizues se ligji i vjetër dhe interpelanca do jetë me dyert të mbyllura e tjera me radhë. Që vlerë ka një komision hetimor për timsin kur ti ke liderin të burgosur me urdhën politik të Edi Ramës? Që vlerë ka, më thoni? Atëre duhet pranosh që Edi Rama nuk është autori këtyre tre gjërave që e kritikuar. Se të përmenda ndërkombëtarët jo pa qëllim. Do vitë ndërkombëtarët. A mund të ketë një marrëveshje arritur për shkak të ndërkombëtarëve, përderisa e përshëndetën të gjithë, pra të dyja palët kanë qenë të detyruara në një farë. Bashkimi Evropian, Gjermania kanë mbështetur sot një marrëveshje që ka arritur nën kryetari i themelimit me përfaqësuesit e Maduroit. Deri më thuaj që s'ka. Aty do vitë ndërkombëtarët sa i Berisha deri dje. Edhe një herë të lutem tani, vetëm një çmendur në Shqipëri mund të mendoj që në perëndimin në Shqipëri punon kontra opozitës, edhe për të arrestuar liderin e opozitës, edhe për të përçar opozitën. Perëndimi në Shqipëri është me opozitën, nuk është kundra opozitës, me opozitën. Është me Shqipëri, nuk është as me opozitën. Ka një opozita janë këta. Cilët këta, Sali Berisha? Jo, janë këta Sali Berisha, Gazmend Bardhi, Agron Gjekmarkaj, pra, Ojer Bylyk Bashi, Luciano Boçi. Pre kanë njohur që këta janë opozita. Po pra po të vi aty. Se deri dje ne kemi diskutuar edhe një herë janë këta apo janë këta? Këtë po them. Perëndimi, BE-ja, Britania, SBA-ja nuk kanë ndonjë gjë me opozitën në Shqipëri, mos zotri. Nëse ka ndonjë problem, e ka me Sali Berishën, të cilën e ka shpallur. I kanë njohur. Tani ma dëgjoj mendimin një herë, pastaj kundërshto, ma dëgjoj një mendim. Po të them, perëndimi në Shqipëri, ndryshe nga çton disa të çmendur këto dy vite, që perëndimi punon kontra opozitës, se ka arrestuar këtë, ka arrestuar atë e tjera e nuk ka ndonjë gjë me opozitën shqiptare. Ka një problem me një njeri të cilin e kanë shpallur non grata. Dhe Gazmend Bardhi, Ervin Saljani, janë deputet të popullit, nuk kanë gjë me këta ata. Ata me atë që e kanë problemin e kanë shpallur non grata, kanë marrë vendim zyrtar. Dhe ata që mendojnë që perëndimi punon kundra opozitës në Shqipëri, e kanë gabim, janë të çmendur. Dhe fakti që ata e përshëndetën këtë gjë, e para për normalizimin e parlamentit, dhe fakti që ishin pro kësaj gjëja, ishin pikërisht për të ndihmuar opozitën. Komisionet hetimore janë të drejta opozitare. Në këtë kuptim po them. Por për mua niveli i retorikës që ka bërë i themelimi këto kohë është në inkoherencë të plotë me veprimet, këtë po them. Mirë, Iliaze, unë pran, kaq po them. Gjë retorika që përdor Zoti Sali Berisha. Po mirë, zotë. Atëherë, po kryetari kësaj force politike kush është? Është Sali Berisha. Pa, dhe unë po them, pra. Është tjetër gjë retorika që Zoti Berisha përdor, jo vetëm tani, po që Zoti Berisha ka përdorur. Po jo vetëm Zoti Berisha, po ata për shumica rithemelimit thotë Edi Rama ne ka Sali Berisha ka burgosur Edi Rama apo jo. A thot këtë çdo ditë në retorikën e tij Zoti Berisha. Në retorikën e tij Zoti Berisha nuk është i tillë vetëm tani, se ne po ndalim sikur po shikojmë. Domethën Zoti Berisha ka 34 vjet. Retorika politike s'ka rëndësi fare, mund të themi çfarë duam. Se thashun këtë. Nuk e thashun këtë asnjë. Ne po themun është në inkoherencë të plotë. Po them, hajde ndalemi të shikojmë aktet politike që ka bërë Zoti Berisha.
Ate ndalemi ti shikojm. Aktet politike. Gjatë gjithë kohës Zoti Berisha ka dërguar kërkesa për komisione ndihmore. Gjatë gjithë kohës. Komisioni i fundit ka dërguar në shtator. Po ton çfarë po them apo jo? Po të them këtë gjë. Nëse rithemelimi me në krye Sali Berishën ule dhe e quan fitore dy komisione hetimore, ndërkohë që lideri i tyre është në burg me autor Edi Rama sipas tyre, kjo është qesharake. Se ti gje pa që negocion me kundërshtan, është lirimi i liderit të opozitës. Pse, a i ka në dorë lirimi, Rama e ka në dorë lirimi dhe apo drejtësia. Po dirë se ka burgosur Edi Rama, e ka në dorë dhe lirimi. Nuk duhet të bëndi i Ljazaj, opozita, kur ne këtu e kemi diskutuar që që aksion opozitar, me Bilbila, me Karrige dhe me Boj, nuk e ka quar që kundë se mazhoranca i ka kaluar ligjet për 2 minuta. Duhet të bënde revolucionin, të liron të liderin, të rëzon të drejtësin e re, e tjera me ratë. Deri sa na ka treguar kjo marveshje deri këtu. Pastaj, nëse ka një marveshje më të gjërë, që parashikon gjërat të tjera, si ndryshimet të ligjeve të reformës në drejtësi, aprovimet të ligjeve që duan 84 vota, kjo pasaj është një marveshje më e gjërë që ndofë me disë Berishës dhe Ramës, po deri tani s'kam të dhëna, në qofë se do dalin më vonë, okay. Do jetë një marveshje Zoti Mazniku, më e gjërë. Një pyetje, se e shofë që dhe Zoti Haxhimali do të bëj një koment lidhur me këtë, po a keni patru presion nga ndërkomtarët se e nisi pyetje në arditi pak më parë, po nuk e quam deri në fund të përgjigje? Jo. S'keni patur asnjë presion që t'uleni me opozitën për të rikthyer jetën parlamentare në normalitet? Jo. Partia Socialiste ka qenë në mënyrë sistematike në një pozicion normal. Ka qenë gjithmonë e hapur që institucionet të funksionojnë, ka qenë e hapur gjithmonë që komisionet të funksionojnë, edhe kur bëhet diskutimi komisioneve para sa muajsh, Partia Socialiste thoshte rregullojeni sillin në përputhje me vendimet e gjykatës kushtetuese, komisionet të funksionojnë. Komisioni reformës thonë gjithë palët mendimin e vet, ta sjellin, merret një vendim të shkojë për vota. Komisioni i ligjeve në mënyrë sistematike funksionon kështu, pra vinë propozime për ligje, janë me shumicë thjeshtë, janë me shumicë cilësuar, janë me shumicë posaçme. Dhe pastaj shkojnë dhe shkojnë dhe votojnë. Fakti që ata dalin dhe mbështesin njëri pas tjetrit, amerikanët, BE-ja. Po, mendoj se gjasat janë që është një tregues që ata gjasat donin. Gjasat janë që padyshim që midis skenarit në cilën ligjet si rrëdhoje zhurmës flagadanëve votoheshin për pak minuta në mënyrë që vendi të vazhdojë si përpara dhe reformat vijnë dhe një funksionim më normal ku ka debat, ka diskutime, ka sigurisht që kjo skenari i dytë është më i shëndetshëm për demokracinë e vendit se i pari, kështu që kjo mund të jetë, po pse e kanë përshëndetur ata duhen pyet ata. Jo, unë besoj që ulët fakt po. Erla, të lutem, po pse dini ju ndonjë ambasadë shqiptare që nuk do normalitet funksionimi normal të parlamentit të Shqipërisë? Funksionimi normal e duan dhe e kanë thënë ata dhe e kemi diskutuar në emision, po ata thonë gjithmonë kanë bërë presion më të shtuar. Kanë 5 muaj, 6 muaj që thonë të rikthehet normaliteti në parlament. Çfarë ndodhi që këtë herë ju zgjodhët grupimin Bardhi Berisha kur deri dje njiftit lulin në parlament? Nuk ka Partia Socialiste në mënyrë sistematike nuk zgjedh kë ka kundërshtar. Nuk e zgjedhin fare, nuk e zgjedh Partia Socialiste ndryshimin. Këto zgjedhin institucionet, nuk merret Partia Socialiste me KK përball. Nuk është as në tagarin ton, as në drejtën ton, as në gjykimin ton, as në kulturën ton. Nuk e zgjedhim ne, ato e zgjedhin vetë. Nuk kemi ne vetë. Po pra, vetë... Ska qenë kur puna jonë dhe s'ishtë puna jonë. Apo ju trobi bashkimi Bardhi Berisha... Sepse, në të japë një të gjithë, nëse do ishte grupimi zotit Bardhi... Nëse do ishte politike kaqë e ëmbël dhe kaqë rozë sa po e trajton zotit Mazniku, nuk e di Shqipëria do ishte më mirë se Zvicra. Sepse, Erla... Unë ka përshkime se nuk është kaqë rozë Bardhi Berisha... Sepse, Erla, grupimi zotit Bardhi dhe zotit Berisha ka më shumë deputet dhe ka më shumë vota për të aprovuar ligje që duhen 84 apo reforma të tjera. Jo, jo, ka që të shumë të nuk zimë bashkë. Kjo nuk me këta bëjë, sepse qeveria nuk është për listat e hapë. Zoti Ljazaj, nuk është matematika në tjeshtë, 74 vota i ka PS-ja. 8 apo 9 deputet i ka Zoti Basha, plus deputetet e PS-së. Qëndrimet e Zotit Basha për reformën zgjedhore janë publike. Ne mund diskutojmë këtu, a ka pasur ndonjë arsye? Qeveria nuk i intereson ky sistem. Ne nuk i intereson sistemi proporcional kombëtar, nuk i interesojnë listat e hapura dhe ndoshta gjen një aleat tjetër që të bëjë një sistem tjetër. Ne mund të diskutojmë këtu, a ka pasur ndonjë arsye që të prishur marrëveshja me Bashën? Po, këtë mund të diskutojmë. Ilias, një sekond të pyes pak Zotin Mazniku, me këtë që ndodhi sot, ju njihni Gazmend Bardhin si kryetar de jure i grupit parlamentar? Po kjo është detyrë e kryetarit kuvendit një herë, Ilias, nuk është se detyrë e ministrit. Sërish dhe një herë, dhe them dhe herë, nuk e cakton Partia Socialiste kryetarin e grupit
të opozitës. Nuk e caktuar fare. Është caktuar me votat e deputetëve demokratë. Mi pra, ju e njihni ka... si kryetar. Jo, mënyra se si zgjidhet kryetari i grupeve parlamentare është caktuar rregullore në kuvendit. Se caktojmë neve është ja kërkoni kot Partia Socialiste as nuk e asponjojnë. Ky debat mirë, zoti Maznikë, si caktuar mirë, me që kryetarin, me që mos e kërkoni këtë gjë, pra, kushdo që ka kërkuar këtë çështje Partia Socialiste për të marrë një konfirmim për problemet që se kanë. Se ju nuk e keni njohur deri dje, pra, një herë sa nuk e caktojmë ne më dhe një herë nuk e caktojmë ne çështje. Sërish, e them, e kam e thoshën, kjo nuk është një çështje Partia Socialiste e as e grupit socialist në parlament, s'ka qenë kur. Pra. Okej. Okay. Zoti Mazniku, mirë, me që kryetarin e grupit un po them që ju e njohët deri diku, po vulën doja jepni tani PD-s vulën. Partia Socialiste nuk merret as me drejtsinë, as me problemet e brendshme, nuk merret kur, nuk është marrë asnjëherë dhe nuk ka për të marrë, as nuk komenton këtë çështje. S'është puna jon. Okej. Okay. Është thjesht çështje, s'ka qenë kur puna jon, nuk është puna jon. Dhe detyra jon sot është të çojmë përpara Shqipërinë drejt integrimit evropian 2030. Drejt Shqipërisë 2030. Ne këtë detyrë, ne këtë detyrë na kanë caktuar. Shqipëria 2030 është. Ne këtë detyrë na kanë caktuar. Ne këtë detyrë na kanë caktuar qytetarët, ne jemi besnik dhe qytetarëve ndjekin këtë detyrë. Pastaj problemet e tjera s'kan fare puna jonë. Ja ta gjithë dhe komentin e Zotit Haxhimali, se e ndoqja që po qeshte teksa në diskutonë. Është histori se cili përpiqet të mbrojë atë gjuhën e vetë, Zotit Mazniku është në drejtën e vetë në pak, po si e shikoju në tre lajmet të mira këtë që ndodhi sot. E para, kthimi i opozitës në jetën e rregullt parlamentare është një shërbim dhe një e mirë publike për vendin. E dyta, vetë korrigjimi i Partisë Socialiste dhe i majorancës për sjelljet jo normale që ka pasur ndaj opozitës parlamentare, pra që zgjidhte konsideronte këtë donte se është vetë korrigjuar Rama, duhet duar trokitur, nuk duhet vendosur në pozita të vështira Mazniku me të drejtën. Dhe jo, nuk duket shumë e vështirë. Nuk duket, shikoj, dhe treta. Akoma më lajmi i mirë për hir të vërtetës që ndërkombëtarët arritëm të kuptojnë pas shumë ngjyrimeve të ndryshme edhe të njëanshme, të kuptojnë se cili është shumica, në opozitë. Shumica, cili është mjedisi politik i drejtë në Shqipëri, prandaj e kanë përshëndetur. Kështu që me këto tre lajme të mira dhe si fillimi muaj të Ramazanit që të shikojmë gjëra sa më pozitiviste, ne duhet kemi sa më shumë marrëveshje, sa më shumë marrëveshje, sa më shumë konsensus parlamentar dhe kjo është vetëm e mirë. Po jo, po ku e pat ju njohjen e opozitës dhe kryet nga ndërkombëtarët? Çfarë thotë ajo deklaratë? Ambasada e Shtetit të Bashkuar në Tiranë është inkurajuar nga njoftimi për rikthimin e rendit normal në parlament. Institucionet funksionale janë thelbësore për çdo demokraci të shëndetshme dhe anëtarët e zgjedhur duhet ushtrojnë detyrat dhe përgjegjësitë e tyre në mirëbesim brenda parlamentit. Se ku është marrëveshja, kush është opozita, po kush ku? Po tash ti mendon që rendi nuk kanë qenë duke negociuar me rendi normal që kanë qenë duke negociuar me shtish fa. Po nuk e ktheu. Deputetët që protestonin këtu në parlament, çfarë? Po prapo këta morën diçka. Apo rendi normal, rendin anormal në parlament nuk e shkaktonte zoti Alibej, zoti Bashkë, kisha shkaktonte zotrin që tha ndërkombëtarët njohën kush është opozita, kryetari. Po jo, nuk përmenda fare se nuk e thash që ndërkombëtarët janë opozitë, kuptuan të gjithë terren politik dhe shumë mirë kanë bërë pas kaq vite. Dëgjoj, se nesër ka prapë zhvillime në këtë çështje, do mbledhet sërish konferenca e kryetarëve, sepse sot Gazmend Bardhi tha që ishte një marrëveshje në parim, mos nxitojmë ta quajmë një marrëveshje përfundimtare, do shohim si do janë zhvillimet nesër dhe ne sigurisht që do t'i dedikojmë një emision të plot kësaj çështje. Rikthehemi tek tema për të cilën jemi mbledhur, te iniciativa e Ramës për pushtetin vendor, që synon dhe një reduktim të numrit të bashkive, ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi në studio. Me njësër ndryshimesh në pushtetin vendor, nga shkodra ku takua me krye bashkjakët e gjithë Shqipëris, shefi qeveris prezentoj objektivat që do të pasoj një proces të gjatë. Me gjithse në vitin 2015, reforma teritoriale zjeroj ndjeshëm teritorin e bashkive, Rama së fundmi ka kërkuar zvoglimin e tyre. Jemi të bindur që dhe reforma do një tjetër fazë, por me më pak bashki, jo me më shumë, po kjo kërkon konsensus me një pjesë të pakicës, është e sigurt që bashki të caktuara, nëse
integrohen me njëra tjetrën, mund të prodhojnë më shumë ekonomi, mund të prodhojnë më shumë rezultat. Përmirësimi më të ishim i shërbime dhe shtrirja e tyre në nivel bashkie është e ardhmja. Asaj kohe një ndër argumentet e përdorura nga mazhoranca për ndarjen e vendit në 61 bashki ishte kostoja e lartë që kishin 373 njësite vjetra vendore, ndërkohë opozita që prej vitit 2021 ka kërkuar rishikimin e reformës territoriale, duke pretenduar se nuk janë plotësuar objektivat. Sipas tyre, reforma asaj kohe u bë për qëllime elektorale. Bashkitë luajnë në rol vendimtar në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, pasi rreth 70% e zbatimit të akuis në Shqipëri do të ndodhë në nivel lokal. Zoti Mazniku, nëse mund të më bëni fillimisht një përmbledhje të shkurtër të këtij raportit që ju keni bërë për gjithë bashkitë e vendit, sepse keni kaluar në sit edhe burimet njerëzore, numrin e punonjësve, financimet, dhe gjithçka për ta kuptuar dhe qytetarët që na ndjekin njerëz, se çfarë keni gjetur dhe na shërben edhe për debatin. Pastaj kam mendoj që përpara se të filloj të kaloj shpejt, do të është e rëndësishme që të shpjegojmë qytetarëve tre element të nevojës për të marrë me këtë çështje. Elementi i parë është ne gjendemi në një moment shumë të rëndësishëm të zhvillimit të vendit në raport me integrimin evropian. Mm-hmm. Ne jemi fillojmë hapin e negociatave, pra ka kaluar procesi screening në dhjetor, besojmë që shumë shpejt do të fillojmë negocimi kapitull pas kapitulli i kapitujve të negocimit dhe teksa kalojmë këto hapa. Çdo vit ne kemi fitojmë të drejtën për të aplikuar në më shumë programe të Bashkimit Evropian në raport me Shqipërinë. Sot ne kemi drejtë të aplikojmë në 3 ose 4 nga 36 programe të ndryshme që ka Bashkimi Evropian për financime. Çdo vit që kalon do kemi mundësi të hyjmë në 4-5 programe tjera. Këto programe janë, siç tha dhe unë korrigjuar, 70% e akive e ligjeve të Bashkimit Evropian aplikohen në nivel vendor, po gjithashtu një pjesë e madhe e programeve, financimin e tyre e zbatojnë në nivel vendor. Ndaj lind nevoja që bashkitë tona të jenë të afta, të fillojnë të aksesojnë në mënyrë më sistematike këto fonde, po që të kenë mundësi të aksesojnë këto fonde, se nuk janë fonde që i vinë bashkive, fondet që qëndrojnë në Bruxelles, bashkitë duhet të bëjnë gati të projekte, të bindshme, të strukturuara mirë, të aplikojnë dhe të kenë mundësi të tërheqin këto fonde. Pra nëse i ka ndodhur në Kroaci, ka ndodhur në Rumani, ka ndodhur në gjendet e tjera të cilat u bën antarët Bashkimit Evropian, që dhe në periudhën para, po dhe në madje disa për tyre dhe në periudhën pas antarësimit, i aksesuan me shumë vones këto programe, të cilat janë të mundshme dhe mund të ndryshojnë masivisht këto vende. Ndaj dhe ne duhet të fillojmë që sot punën për të krijuar këto kapacitete në bashki, që të kenë mundësi që të aksesojnë këtë realitet të ri të mënyrës si funksionon Shqipëria, jo më thjesht si një vend, po si një pjesë ose një vend që po i afrohet Bashkimit Evropian. Okay. E para, e dyta, mënyra se çfarë po ndodh me zhvillimin ekonomik të vendit, ku turizmi është padyshim një ndër elementet kryesore, por ndryshimet që po ndodhin në manufakturë, në gjithë industrinë prodhuese, në teknologji, dhe në bujqësi, që janë katër elementë kryesorë që po nxisin rritjen ekonomike të vendit, duhet që teksa po ndodhin disa çështje në nivel kombëtar, duhet që bashkitë të kenë një rol të vetin në këto çështje. Ne duhet që të fillojmë bashkitë të kthehen nga institucione që në një pjesë jo të vogël të funksionimit të tyre mendojnë veten si komunalia, si institucione që mbushin gropa, riparojnë poça, hyjnë shkolla, merren me gjërat me mirëmbajtjen infrastrukturore të qytetit, të fillojnë të mendojnë si institucione që kanë detyrë të nxisin zhvillimin ekonomik të territorit që ato menaxhojnë. E kuptova. Sfida e tretë ka të bëjë me demografinë. Ndryshimin demografik në vend ka nevojë që të përqasen me mënyrën se si funksionojnë institucionet tona për të pasur mundësi t'i ofrojmë shërbimin qytetarëve. Tani çfarë do thotë kjo? Pra fakti që janë larguar njerëz nga bashkitë, kanë mbetur pa njerëz praktikisht jo, bashkitë. Fakti që struktura demografike e qyteteve të ndryshme është ndryshme ajo që ka qenë para 10 vjetësh, është ndryshme ajo që ka qenë para 20 vjetësh, dhe është ndryshme ajo që ka qenë para 30 vjetësh, kërkon që ne t'i adaptohemi këtyre strukturave në mënyrë ndryshme. Niveli shërbimeve, niveli investimeve, vendi ku bën investime, tipologjitë e investimeve, mënyra si funksionojnë institucionet duhet të jenë ndryshme se do të përgjigjen realitetit të ri demografik që vendi ka. Pra këto janë tre presione. Mirë, se këtu do ndihmoj pastaj edhe Iliaza me veçanërisht duke qenë se gjendemi 10 vjet nga reforma administrative 2014-s, është 10 vjet është një kohë mjaftueshme për të pasur një vlerësim mbi një reformë
dhe për parë, kush ishin sukses e reformës? E keni një vlerësim për këtë reformë? Ka dështuar kjo reforma territoriale? Jo, reforma territoriale ka qenë jashtëzakonisht e sukseshme. Të gjitha dënat që na tregojnë që reforma ka qenë një reformë jo e sukseshme, jo marginalisht, por shumë e sukseshme. Ndoshta ndër reformat më të sukseshme që janë bërë këtu. Këtu i vjaze po habitet në fakt. Dgjoj, mund t'ju them vetëm... Jo, ta mbajmë me tre pikat e para, pastaj kalojmë te shifrat, se na mbytësim Rom me shifra edhe nuk kupton gjë qytetari. Të lutem, shiko, e para reformat i bëjmë njerë për qytetarët shqiptarë dhe nuk ka asnjë direktivë, asnjë rregullore të bashkimit evropian që sankcionon këto çështjet. Jo, po jo, të çështjet e bashkimit të... Tash do përgatitemi për bashkimin evropian. Nuk thash që na kërkon bashkimi evropian. Ne do përgatitemi sot pas 10 vitesh reforme, pas 30 vitesh. Ky diskurs i këtyre të thënave do bëjmë këto nuk shërben për ndonjë gjë fare. Ne këtu i kemi pas bashkit, procesi i integrimit evropian në Shqipëri ka filluar që në 95-ën, 96-ën dhe shumë. Moment tjetër. 98-ën. Është moment tjetër. Sigurisht, është një moment tjetër, edhe unë e pranoj, por nuk duhet ta lidhim reformën territoriale me asgjë të bashkimit evropian, sepse do t'ja vetëm një shembull. Nuk folja për reformën territoriale. Po, strukturën e bashkive. Kemi për shembull Austria, ka 2093 bashkime, një popullsi mesatare 4343, fondet bashkimit evropian ka sa të duash dhe bashki shumë të fuqishme. Kemi Kroacinë, me 550 njësi qeverisjes vendore me një popullsi sa ne, dhe pavarësisht se tash janë në BE, po dhe kur ishin më përpara ishin më të qëndrueshme se rrim tek Shqipëria. Rrim ke zhvillimi ekonomik. Kjo reformë territoriale në fakt, në këto 10 vite hallën më dobët që ka pas, ndër të tjera ka dështimin spektakolar në zhvillimin ekonomik të 61 bashkive të Shqipërisë, përjashtoj Tiranën. Në çdo statistikë unë heq Tiranën, sepse duhet ta krahasoj me Shkupin, Prishtinën, Ljubljanën. Me që është bashki e madhe. Me që është bashki e madhe. Edhe në statistika më vonë do shikojmë ne që po të heqësh Tiranën, të gjitha janë të mbytura. Kanë pasi gjë të mirë në ta kur kanë bërë strategjinë, qeveria ka shpjeguar që një nga katër hallkat është zhvillimi ekonomik. Pas 10 vitesh në fakt, ose pas 8 vitesh nga reforma të diskutosh, sot që ne i kemi bashkit, ashtu si me drejt, thot Mazniku, jemi bashki konsumatore, bashki komunale, tjenë komunale të regulojnë lampa, drita, ujë, nuk është fort keq, me thonë drejtën, po se bëjnë asë këtë, pajtën, po se bëjnë shumë mirë, po pajtë, ke të drejtë, janë plotësisht me ty vizioni për qenë ekonomi lokale prodhuese, ju ka munguar, por a është justifikim që pas 10 vitesh, ne sot të tregojmë që kemi taku në Shkodër me kryeministrin, kemi diskutu këto gjëra, asnjë vlerë nuk kanë për mua. Duhet ishte rregulluar në sistem dhe në strukturë të plotë çështja e qeverisjes vendore që e ka origjinën aty ku ka qenë. Pastaj shkojmë tek çështja e tjetër, demografia. Shiko, demografinë, zoti Maziku, duhet ta shikojmë, është element merë në konsiderat në fakt për reformat të tila, për ama duhet bërë analiza kush na shkaktoi këtë demografi 10 vjet pas kësaj reforme, ku fshatrat, njësi administrative ish komunat... Bashki, ke qytete që janë këthyrë në fshatra sot. Kështu që, po të them, ja pa se, kjo i shërben Maznikut në fakt që janë këthyrë në fshatra dhe hajtë të bëjmë një qasje tjetër. Por është dilemë në fakt, është dilemë, le ta shikojmë se si do të shkoj. Pra, unë jam kritik se 10 vite nuk u arrit çfarë u premtua me ekonominë e shkallës dhe nuk llogoritet ekonomia shkallës me rritjen e shpenzimeve. Çështja llogoritet me elemente të tjera. U kursyen zoti Mazniku ato 80 deri 100 milion euro dhe ku shkuan? Edhe kush u kursyen? Kjo diskutimi kursimit është thënë nuk dëgjoj. Nuk është, po e keni thënë si objektiv, keni thënë do ulim numrin e kursimit. Ne kemi bërë këtë debat bashkë vazhdimisht. Po, nuk është reforma administrative, është etiketuar gabimisht që ka pas objektiv të kursen dhe lek. Nuk ka pas objektiv. Jo, ka pa është gjo. Po ashtu, zotin Mazniku, kjo punësun pajtoa që është ministri e ka artikuluar. Jo, po një nga arsye pse është reduktuar numri, pse janë hequr komunat dhe reduktuar numri bashkive, ka qenë dhe kjo, zotin Mazniku. Është e thënë publikisht, reduktimi kostove të pushtetit. 60-80 milion euro. Ju dëgjova me shumë vëmëndje. Jo, po është thënë publikisht, është një nga arsyet. Por ama, të rishme me këtë deklaratë, është edhe gjë pas apo? Nuk të rishme me këtë deklaratë, po unë mendoj që arsyeja pse 12.000 më shumë. O, Agron, të lutem se je ekspert i çështjes dhe
duhet kuptoni nuk është asnjë nga këto objektiv specifik. Un pajtohem më me ty, po jemi këtu deklaratat e qeverisë. Le të mbaroj fjalën, le të mbaroj fjalën, të dëgjova folë gjatë në prevas një sekond. Tani e mora fjalën, le ta mbaroj fjalën dhe pastaj thoj çfarë dush ti. Un e kam zakon, nuk e ndërpres njeriu, unë dëgjoj fjalën deri në fund. E vetmja gjë që kërkoj është mbleni të mbaroj fjalën deri në fund. Them unë mendimin tim, ju thoni mendimin tuaj, nuk kam asnjë problem unë me mendimet e ndryshme, por dua vetëm drejtën ta them deri në fund mendimin. Logjika që neve po i bëjmë ndryshimin administrativ për çështje kursimesh apo pagash është reduktim i arsyes dhe nevojës pse u bë reforma 2014-s. Një nga arsyeja pse u bë reforma 2014-s është që të rrisi eficiencën e funksionimit të institucionit në raport me ofrimin e shërbimeve. Ne nuk kishim bashki, ne nuk kishim komuna, ne kishim rraqe, ne kishim vend institucione që nuk kishin as inventar njerëzish, as inventar mjetesh, as inventar funksionesh. 300 or sigurisht që ka qenë kështu. 300 ka qenë kështu dhe ka qenë më keq se kaq. 307 tani unë ta them të gjën. Po jo me këtë do të Unë ta them këtë gjën se kemi rithën me shtetin 2015, ishim keq. Unë ta them këtë gjën me përgjegjësi personale, sepse kam shumë vështirë të marr këtë gjë që ju thuaj rraqja. Ta them këtë gjën me përgjegjësi personale, sepse kam një ndër gjërat që kanë bërë në Bashkinë e Tiranës ka qenë akumulimi i dosjeve të menaxheriale të bashkive të 27 njësive administrative të 14 komunave të qytetit të Tiranës. Çfarë gjeta aty? Aty gjeta është që deri në 2017-18 vazhdonin dilte në i letrë nga në sirtar gjykundi për detyrimet prapambetura që si dinte njëri që i kishte, si dishte as komuna që ishin. Pra nuk kishin as inventar të investimeve, të buxheteve. Jo si ki ore, ti kopsit gjëra tu, po ti keta e tjerë që ti mbari, ato s'kishin as dokumente letra dhe veta. Pra si, nuk kishin burime njerëzore, nuk kishin struktura, nuk kishin menaxhim, nuk kishin sisteme. Ne çeta hapim pak debatin zot Zotë Gjimari. Sa duash se s'pos, nuk është ky objektivi. Objektivi i diskutimit është që 374 po më ishin tepër. Ishin, jo vetëm ishin tepër, ishin jo funksionale. Dhe objektivi jo të gjitha. Dhe ishin jo funksionale dhe objektivi për të pasur mundësi që ato të kenë që njësitë administrative, njësitë bashkiake, të ofrojnë shërbime, të bëjnë prokurime, të bëjnë planifikim ekonomik, të bëjnë planifikim zhvillimor, të bëjnë planifikim urban, të bëjnë planifikim ligjor, nuk funksionon të dot me 374. Por nuk i ke dhe 6-1 pra mron the edhe në debat të ndjen gjithmonë, nuk i ke dhe sot pos dhe dhite, shifra të ule tani, tani, me këtë gjën mund të bi dakord me ty unë. Po ne do bim dakord për çdo gjë. Nëse po do bim dakord, pra se kemi kohë, gjëja që bim dakord, gjëja që bim dakord deri që 374 nuk bënin. Bram dakord për këtë. Bram dakord. Shkoni tutje tash. Tani kalojmë tutje. Të diskutojmë, a ishin mirë 6-1 apo na duhet më pak se 6-1? Këtë do ta diskutojmë. Kryeministri, kryeministri ka thënë në mënyrë sistematike thotë që unë që kur reforma nuk isha për 6-1. Po nuk është ky debati. Tani me këto 6-1 që ishim. Hajde, unë juftoj vetëm 2-3 të dhëna. Të hapim stadin 8 nëse mundemi, numrin 8. Dhe tre të dhëna që janë të dhëna administrative që mi konfirmon dhe ti besoj se janë administrative. Po unë kam raportin tim dhe unë i konfirmoj, këtu, këtë kuj, konfirmoj, si tu i kam, ose me i veni kemi morje, për ti shikoj. E ke slajdin të të zotim as nukë? Atere, e para, tarën e veda vendore, në 2023 janë rritur 271% krasuar me 2015-ën, nga 13.1 miliard lek në 31 miliard lek. Pra 271% më shumë të ardhura kanë pas bashkit nga tarot e veta në krahasim me 2015. Së dyti, është formalizimi i shtetit në tërësi, nuk ka të bëjë me reformën e shtetit, ka të bëjë me ardhurat që ndjenin vetë bashkit. Po pra, do të thonë formalizimi i shtetit në tërësi është ndryshe, ta them. Nuk ka të bëjë, ta shpjegoj, është ndryshim apo ka të bëjë me detajet? Është ndryshme në përgjithësi jap siguri, është ndryshme mundësia që ka Bashkia Tiranë për të mbledhur të ardhura dhe në Zalbastar, dhe Zalher, dhe Shëngjerë, dhe Petren, dhe është ndryshme nga përsi që kishin këto njësi të vogla, Zalher, Zalbastar, Shëngjerë, Petren, të mblidhin të ardhura vetë të njësi atyre. Dhe do shkoj, i mbledh aqë sa duhet i mbledhi, do të shkoj këtë apet. Ti tashi e lirë po me bashkin Tirana, jo mërë jo do shkoj, po ta marë si shëmbull, dhe shëmbull i vlenë. Jo, vlenë, sepse arsua qa vlenë shëmbull i është që, a mundet Tirana tani, në Zalbastar, në Shëngjerë, në Zalherë, në Petrel, në Ndroqë, ti mbledhi të ardhurat më mirë, apo i mblidhte më mirë komuna Ndroqë, komuna Petrel, komuna Zalherë, Zalbastar? Ta garantoj me shifra që është ndryshe, do të ardhë me shifra. E para, e dyta, do shkoj dhatje, e dyta, shpenzimet vendore, prapë këtë tabela 8,
në vitin 2023 ishin 102% më të larta në krahasim me vitin 2015. Dhe nga 2.1%, një sekond, jo, po, se janë të dhëna të rëndësishme, nga 2.1% të prodhimit të brendshëm bruto, që ishin shpenzime totale vendore të gjitha bashkive në 2015, tani janë 3.1. 3.1. Në 2023. Skranci, por ama, do thot që totali i shpenzimeve që bashkit bëjnë është 102% më i lartë krahasuar me atë gjën. Që ja kanë ardhur këto. Në nivel janë rritur. Janë rritur edhe granti vertikalisht, të dyja horizontalisht, janë rritur të dyja. E tjetra, detyrimet e njësive vendore janë ulur me 60%. Jo, ta them këtë shifrën e ta mbyll. Nga 12 miliard lek, që kanë qenë, janë 4.8 miliard lek, dhe nga 92% të peshës së tardhur, pra nga 100 lek që mlidhin bashkit në vitin 2015, 92 lek i kishin borxhet prapambetura. Pse tani nuk i kanë? Sot kanë 16. Ja ta tash po ka 16. Kanë gjimali këtu se do të shkojmë në reklamë dhe kanë ardhur ditën e Iliazit. Iliazit epokal. Pse po bëhet të gjitha kjo në gjykimin tënd apo para lemon drama ndonjë? Un kam reformën e hartën territoriale. Ne diskutojmë këtë gjë. 65, 35, pse 65, pse 45? Po merrem me këtë. Po pra, jo, po radhë do ta diskutojmë datë, shiko, reduktimin e. Ka një logjik. Efikasiteti i vendimarrjes realizohet më shumë në masë të madhe, në njësi më të madhe. Demokracia realizohet më shumë në një njësi më të vogël, është më afër qytetar. Dhe sa herë që bëhet një reformë territoriale, vjet në balans efikasiteti me demokracinë dhe me vendimarrjen e qytetarëve. Tani tek numri i bashkisë, dhe sigurisht sa më pak bashkit janë, më shumë territor kanë dhe më shumë efikasitet kanë në vendimarrje, patjetër. Sepse për të bërë një projekt ndër komunal më përpara, kishe 7 kryetar komunash që duhet firmosnin, por na njëri ishte i PD-s, tjetri i PS-s, qeveria e tjera dhe bëj sigurisht në territor më të madh, efikasiteti është më i madh. Kjo nuk ka asnjë lloj diskutimi, por nuk duhet të harrojmë dhe demokracinë. Pra kjo reformë, e cila quhet decentralizuese, në gjykimin tim, është centralizuese, se ma mori në goja zotria, reforma 2014 vjen keq e them, e ka centralizuar pushtetin, nuk e ka decentralizuar pushtetin. E dyta, tek numri i bashkisë, dhe po duash të argumentojmë, mbas reklama, tek numri i bashkisë, shikoj, unë ka marë pjesë tek me kanë thirrur si ekspert te Komisioni për Reformën Administrative Territoriale që filloi në 2021 në Mosgaboj, që u bë një përpjekje për të ndryshuar reformën administrative territoriale. Dhe gjithë meraku i deputetëve që bënin pjesë në komision aty ishte sa bashki do kishin. Qeveria deshte më pak bashki, kurse opozita deshte më shumë bashki sepse kishte shpresë mos fitonte ndonjë bashki më shumë në 2014-ën. Ka që ishte meraku. Ndërko, askush, kur flitet për pushtetin lokal, unë nuk di të kem dëgjuar sot se cilat janë kriteret e ndarjes administrative territoriale. Kur ndahet një territor në qeverisje lokale, ka disa kritere. Mund t'jetë kriter ekonomik, mund t'jetë kriter geografik, mund t'jetë kriter kulturor, mund t'jetë kriter historik, dhe në qofë se ti vendos kriteret e ndarjeve administrative territoriale, numri del vetë. Nuk është nevojë. Pra këta, ndërsa Komisioni për Reformë Administrative e niste nga fundi, thoshin. Jo, se nuk e ka nisë nga fundi. Unë kam qenë veta, nuk e ka nisë nga fundi. Ka bojë analizë shumë të mirë. Të lutem, tani, të lutem. Opozita deshte më shumë bashki. Këtë e dim. Dhe me shpresën se në 14 maj do fiton dhe të. Dhe qeveria deshte më pak bashki për efikasitet. Ata thoshin për efikasitet, unë mendoj dhe për kontrol dhe për centralizim, se janë të dyja rrisqet. Se dakord mund të ketë efikasitet më të madhë, po të mund të ketë decentralizim dhe kontrol më të madhë. Dhe askush, në asnjë vend nuk kanë dëgjuar, kur diskutohet për ndarjen e reformës administrative të rrëtë, dhe orë cilat janë kriteret që është bërë ndarja? Pse Dimali është bashki dhe ajo tjetër? Është kriter gjeografik, historik, kulturor, ekonomik, cili është kriteri? Ndërkohë, në shumë bashki të ndryshme, ndarit të ndryshme, janë përdoru kriteret të ndryshme. Diku kriteri historik... Ka më shumë në jukë, ku përseja... Pse e them të ella, sepse këto kriteri shpesher janë në kontrast me njëra tjetër. Se është pak se gjuhë teknike, po duhet të them për hirë të debatit. Në qofë se ti përdor kriterin historik,
ndoshta ai shkon në kundërshtim me kriterin ekonomik. Në qoftë se përdor kriterin ekonomik të një ndarje territoriale, është ndoshta në kundërshtim me kriterin etik. Për shembull, mund të më thuash orë çrënd si ka sot jo, drejt, isha për disa isha para disa kohësh në Bashkim Dimal, dakor? Dhe Bashkia Dimal kishte drejtorin e tatimeve. Do më thënë, që kuptim ka të ke drejtor të ati me një bashki që nuk e di se sa të ardhën mbleth në vit? A 300.000 euro, a 500.000 euro? Që kuptim ka? Një kriter është, mund të vendosim ne për ndarjen teritoriale një bazë minimale të presionit fiskal në një bashki, po apo jo? Apo, do më thënë, ose në një bashki tjetër më të vogël, dhe ka drejtor të ati me taksa. Se e që një nga dimani. Kjo që po thotë Zoti Mazniku. Ja ta shtoj Argjitis, mi që do largohet. Rritja e të ardhurave, dhe unë e mbylla pastaj se rritja e të ardhurave, ka të bëjë ndoshta me formalizimin e shtetit në tërsi. Sigurisht, ka një formalizim të administratës, në të ardhur, në funksionim, në digitalizimin e administratës, në teknologjinë administratës, dhe nuk ka të bëjë me pushtetin lokal apo me reformën e decentralizimit të pushtetit lokal. Kjo është problemi parë. I dyti, në gjykimin tim, reforma administrative territoriale ka transferuar kompetenca, por nuk ka bërë decentralizimin fiskal. I ka transferuar kompetenca dhe prandaj bashkit shpeshe në shumis në rasteve varen nga bugjeti i shtetit. Dhe problemi tjetër në gjykimin tim, po mos i morët gjitha për njërë është i shpeshe, dalë ti ta shpërndaj pak. Unë mendoj që këto janë qështi që këti da bëjnë interes. Edhe mazniku të gjitha. Ka si shpa Arditi të dutem se du largohet Arditi në shumë shkullimisht në do doja të bëjnë diskutimin në mikro, aty ku e la paka shumë Zoti Ljazaj. Po edhe në përgjigje të tokëfjalëshit kryesor që Zoti Mazniku tha, pra bashkit nuk kemi këtë numër bashkish për shkak se pretendonim që të kenim rroga më të ulta, apo për arsye tjera, po për rritjen e eficiencës bashkive. Ju citoj korrekt? Po, po. Atëherë, nëse matësi për eficiencën e bashkive është luksi që kanë godinat e bashkive, apo boja e hedhur për rekonstruksionin e pothuajse të gjitha bashkive, unë mendoj që reforma teritoriale ka qenë super e suksesshme dhe më e suksesshme. Por, nëse eficienca e bashkive, matës do të ketë shërbime që shkojnë të qytetarët, dhe këtu kur kanë fjalën të shërbime dhe kanë infrastrukturën rrugore, infrastrukturën energjetike, të gjitha llojet e shërbimeve, unë mendoj që reforma teritoriale është një dështim i plot. Po e marë një shëmbull shumë të thjesht për ta që të na kuptojnë të gjitha ata që do na ndjekin. Fjala vjen. Nëse në një fshat X, po them një orë gjysmë larg nga qendra e bashkisë, dhe sot ke me 10 fshatra që janë mbi 2 orë larg nga qendra e bashkisë. Një qytetari të X fshati i duhet një shërbim. Një shërbim i thjesht bazik tek njësia e tij vendore, për të shkuar tek qendra e komunës, ai mund të mbaronte punë brenda ditës. Jo. Mund të mbaronte punë brenda ditës, duke takuar kryetarin e komunës apo ku diun. Duke përfunduar aty, ndërsa sot çfarë ndodh? Për ta rregulluar këtë problem që ai ka, minimalisht duhet të harxhoj dy fishin e shpenzimeve financiare që ka pasur, se duhet të shkoj në qytet tek qendra e bashkisë dhe aty hec të presin nëse i vjen radha, sepse logjika politike që funksionon në këtë rast nga kryetari i bashkisë e ka më mirë të rregulloj një rrugë në qendër të qytetit, se sa të rregulloj, po themi, një rrugë në një fshat periferik. Të lutem, se kjo gjë që po thua e para është e pavërtetë dhe e dyta ke krijuar një kazus hipotetik që është e pavërtetë. E para, po jam të marrë me radhë. Po do të thjesht konkretisht po dëshon se është kështu. Po s'është kështu. Ja, unë ta jap këtë gjë që thua. Është kështu. Po nuk është kështu dhe ta unë ta jap me fakte. Të njëjtat komuna kanë qenë sot janë njësi administrative. Ata që ka qenë kryetar komuna sot janë bërë të emëruar. Nuk i zgjedh më qytetari, por i emëron kryetari bashkisë. E ke argument, ja ta shpjegoj kur decentralizimi, sepse çështja është që e para nuk e kupton sistemin dhe e dyta jo vetëm krijon një kazus hipotetik, i cili është tërësisht real, biles të dëgjova në shumë konkret. A do më shumë konkret? Jo, ta them më shumë. A do më shumë konkret? Po ja, më shumë konkret një sekond, se më thënë hipotetik, unë ta them edhe konkretisht. E dëgjova argumentin tënd, tani dëgjoj argumentin tënd. Po, më thënë hipotetik, unë po desha ta jap edhe konkretisht. Ta jap më shumë konkret, pastaj jep ti më shumë konkret. Okej. Tani,
Shkurt vetëm ose do të shkojmë atje. Bashkia e Tiranës ka ndërtuar rrugën. Po kalojmë çike për tekstet, unë e di që ju dashur mirësinë që ju keni, edhe ju e pasoj të kalojmë çike bashkia e bashkia e Gradecit. Dhe një ministri i bashkisë së Tiranës, do të bashkinë e Tiranës. Jo, në momentin bashkia e Tiranës është e shkëlqyer, vazhdon të bashkitë e tjera. Po jo mëse do, jo më nuk merrem me bashkinë, po merrem me një shembull, i cili vlen për logjikën. Nuk mos u merrni shembull se nuk ka dënë. Po tani nëse na i sillet gjitha shembullt nga Tirana, po ta jap na shembull Tiranë sepse bën sens. Ne dim dashurinë që ju keni për Tiranën, po. E kam patjetër që e kam dhe sigurisht që e kam dhe të madhe. Por të them, inshallah e mban deri në 10 ditë. Bashkia e Tiranës ka ndërtuar rrugën Tiranë. Ja se do e pyesim më vonë. Tiranë një shërbim e cila gjurtë nga zoti Velia, e cila po të investojë me të gjitha taksat dhe tarifat që mlidh tek Raba. Duheshin 116 vjet që të bëshin. Që do të thotë, që do të thotë. Jo, mos u shëmbë konkret. Ka shëmbë rrugës i 100 vjet para. Jo, s'e ka pasur. Nuk e ka pasur. Nuk është kështu. Rruga nuk e ka pasur. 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 Do të bënte shteti, kur ishin komunazi dhe sot po shkojnë në çdo vite. Mund të bënte shteti ora. Po bën sot shteti, a do të bëjë shumë mirë që të sot. Ore, një sekond të lutem, pse bëni zhurmë se dëgjova dëgjo. Të lutem me 2000 banorë. Të lutem, një sekond. Qytet që s'ka më njerëz dorim. Do bim dakord për një gjë, të lutem, se kam shumë rak të gjën dhe kam problem shumë të madh. Po dakord. Ju të bëre një fjalim të gjatë me 5 të pavërteta brenda. Nuk të ndërpreva asnjë sekond. Nuk më le të konkretisht, do ta them unë konkretisht. Po jo më rethemur e të kisha thënë kur kisha mundsinë ta thoje tani. Jo, po ti më u dhe gjej hipotetike. Le ta mbaroj unë pastaj merr fjalën timore. E kam edhe konkretisht. Le ta mbaroj fjalën unë, ta them unë mendimin tim. Kur vetëm ose duhet të shkoj pas tëndën, unë të dëgjova, fillove, mbarove, të dëgjova, nuk të ndërpreva. Dëgjova zotin Xhamiali. Dëgjova me shumë respekt se cilin mendim. Tani gjinjeve është akuzë drejt për drejtë. Akuzën e plotë, ta them me të gjitha elementët dhe kërkesa e vetme që kam për këtë emision dhe kam për Erlin, është vetëm një. Po pra, kërkoj që të lutem. Ja ta përfundoj Maznikun se do të dëgjoj me vëmendje dhe me respekt secilin nga folqet. Të jepet po jo kushtonov dhe kërkojni njerëz që mos ta bëjmë këtë gjë. Ja, se unë nuk bëj dot debat me trashëgimin për atë që tha. Në gjë sepse nuk bën sens. Neve nëse kemi nevojë të bëjmë një gjë të gjithë në Shqipëri, është kemi nevojë që çdo njeri thotë mendimin e vet. Ta dëgjoj njerëzit dhe thonë, ky e ka gabim, ky e ka mirë, po të kemi mundësi ta themi. Po pra ja, është minimal, minimale, edhe debatin që bëhet çfarë për parlamentin, gjëja e parë normale e mirë që mund ndodhi ato gjëja është se secili njeri ka mundësi të thotë mendimin e vet dhe ta ndajë jo, njerëzit. Jo, vetëm se ndodhi diçka tek debati i parë me parlamentin. Skancë ora ta themi më vonë, nuk jo. Ju nisni sot pas dikulla. Një sekondë, kërkesa e vetme që kam, kërkesa e vetme që kam është të them mendimin tim, pa formus. Vetëm se ndodhi diçka në debatin e parë për parlamentin. Ju nesër largoheni për Itali, zoti Mazniku, për punë. Atje po sot u duk sikur kishit ardhur nga Emiratet e Bashkuara Arabe, që s'keni marrë vesh se çfarë ka ndodhur me opozitën në këtë vend. Se deri dje nuk i njihnit, mi keni përjashtuar nga debatet televizive, një diskutim. Kështu ka qenë gjithë. E para herë kjo historia nga ka marrë nga shkolla, histori që është prapë spekulim. Unë kam ardhur nga vendi, kam qenë duke punuar gjithë ditën dhe jo, detyra ime nuk është ka ndodhur me opozitën në këtë vend. Por detyra ime nuk është, ore një sekondë herë, nuk është detyra ime. Nuk është detyra ime të merrem me opozitën. Zero. Detyra ime është të shërbej qytetarëve të Shqipërisë për detyrën që më është besuar. Dhe s'ka kam punë me opozitën, çfarë kam punë me opozitën? Po po vetëm është punë vet. Dhe kjo gjë që më kërkoni llogari, unë vinë në mision flas për reforma administrative dhe për reformën territoriale dhe për mënyrën se si mund të bëj bashkinë më mirë, ju më kërkoni llogari për opozitën. Çfarë kam punë me opozitën? Opozita ka edhe vetë atë zgjidhje vet, po pati takat e zgjidhit. Po pati takat mos e zgjidhi. Ministri edhe politik, nuk je vetëm. Ore jam politik, po politika ime ka të bëjë me si do i shërbejmë më mirë qytetarëve. Jo si do zgjidhi hallet të njëri me tjetrin atje. Së çfarë puna jonë? Ore nuk kemi punë me këtë punë fare. Ne kemi detyrë të shërbejmë qytetarëve në raport me këtë gjën. Un kam detyrë të raportoj, të rregoj ca shifra, ca dhëna dhe të shpjegoj një mënyrë si mendoj unë që gjërat mund të bëhen mirë në vend. Dhe jam shumë i hapur dëgjoj me shumë vëmendje sepse dëgjova me shumë vëmendje Zona Jazi që tha që ka disa çështje që padyshim që mund të diskutojmë. A ka pas mundësi që reforma 2014 bëhet më mirë? Padyshim që ka pas mundësi. Çështja është që sot që flasim ne për 10 vjet, kjo reformë është realitet. Jan 61 bashki. Ky është një moment i mirë për të bërë një analizë. Themi këto 61 bashki, pavarësisht si u vendosëm se ishin 61, se mund të ishin 55, mund të ishin 42, mund të ishin 170. Këto 61 që kanë 10 vjet që kanë funksionuar, si kanë funksionuar? Hajde të bëjmë një analizë dhe të shohim si kanë funksionuar në bëjmë njërzore, si kanë funksionuar në financa, si kanë funksionuar në shërbime. Dhe kjo analizë na vlen dhe debati që sa u bëra për ta mbyllur argumentin, bashkitë e vogla,
me kapacitetet e tyre financiare, siç u tha me drejt nga përpara, nuk arrinin dot të bënin investime, nuk arrin dhe debat që u tha dhe për tani, imagjino sa më madh është ky problem përpara. Dhe është debat që nuk ka arsye pse kthehemi 10 vjet më pas. Sot gjëja që ne dimë është që sasia e investimeve, vlerë fizike e investimesh që hidhet në territor, është më e madhe edhe se rritja ekonomike. Pra ne kemi kaluar nga 2.1% e prodhimit brendshëm bruto në 3.1%. Pra është rritur me pothuajse 250 milion më shumë euro. Ne kemi shumë pas reklamave, do të bëjmë do të bëjmë të 200 në 2000 në 2000 në 2000 Thank you.
Jemi rikthyer në studio, jemi me zotin Mazniku, ministër i pushtetit vendor, po diskutojmë për iniciativën e Ramës për pushtetin vendor që synon një reduktim të numrit të bashkive. Zoti Mazniku, përpara se t'ja japi Liazet fjalën sepse kishte një pyetje. Unë blodhët të shtunën në Shkodër. Morën pjesë edhe kryetarët e bashkive të opozitës. Tani ky takim i Ramës ishte një paralajmërim po themi për një hartë të re territoriale? Jo. Harta teritoriale nuk është fare pjesë e diskutimeve, nuk është nuk fare diskutuar. Pra, nuk reduktohen... Diskutimi jon sot në këtë moment është i bazuar në një element që ka të bëjë me si mund të bëhen bashkitë më efektive, më eficiente, si mund të fuqizohen bashkitë në raport me detyrimet që ato kanë raport me ligjin, raport me njerëzit, si mund të fuqizohen bashkitë në raport me çështjen e integrimit evropian, si mund të shërbejnë më mirë njerëzve. Pra këto 61 bashki që janë, si mundet dhe çfarë duhet bëjmë të kuptojmë mirë çfarë probleme kanë? Kemi bërë një listim të 41 problemeve ndryshme që vetë bashkit gjatë turit që unë bëra ku shkova dhe takova të gjithë bashkit gjatë muajit nëntor dhjetor dhe kemi bërë një listë të problemeve që ato kanë dhe po shohim çfarë probleme. 41 probleme. Si ti zgjidhim ato? Keni dhënë një afat ju kryetarëve bashkive? Dhe kemi krijuar dhe nuk është afat atyre, është afat i jon, është një afat i jon dhe i tyre për të bashkërënduar punën për të zgjidhur probleme. Ka probleme nga më të ndryshmet që kanë bënë që nga mënyra se si që nga bazikët si vlerësohet vjedrësia pagës, vjedrësia e punës këta, që është problem bazik, ka probleme më të komplikuar që kanë të bënë me si jepen lehtë e ndërtimit për shtëpitë individuale, si jepen lehtë për muret mbajtëse, si jepen lehtë për çatin që kanë probleme të përditshme bashkisë, ka probleme si mbledhen të ardhurat, sa të ardhurat mbledhin, çfarë kompetencash kanë, sa fusha caktuar, pra ka një seri problemesh. Kemi bërë një hartë të këtyre problemeve, por ama që të shkojmë ke kjo logjik, kemi filluar të duke bërë një analizë makro në pamjen e madhe, që ka të bëjë me burimin njerëzore një, me financat dy, dhe me administrative janë. Pra, si mund të bëjmë këto bashkitë funksionojnë më mirë? Nuk jemi duke u marrë në këtë moment me vlerësimin e pjesë administrative e administrative të territorit. Po merrim me atë pjesë administrative. Nuk keni për qëllim, nuk keni një plan për ta reduktuar numrin e bashkive nga 61 në këtë moment. Në këtë moment, apo në rajone për ta kthyer. Në këtë moment çështja e territorialitetit nuk është në diskutim. Në këtë moment diskutimi është këto 61 bashki, si mund t'i bëjmë të punojnë më mirë, si mund t'i ndihmojmë që të punojnë më mirë, si mund t'i fuqizojmë që të punojnë më mirë. Dhe kemi një seri elementësh që do mund t'i kalojmë më parë. Por do doja që të rikthehemi ke një diskutim se e kuptoj që është më interesante diskutimi i territorialitetit, numri, se bëhet pa kungulleshkash pse kaq po jo aq, por ama nëse bëjmë një analizë të disa funksioneve, besoj që disa nga gjërat fillojnë të na dalin vet. Do doja për një sekond që të ja, ju keni përmendur për shembull faktin që bashkitë janë kthyer në institucione që punësojnë njerëz, ë? Jo. Pafund. Jo. Edhe përtej. Jo. Nuk e kemi thënë këtë dhe unë nuk jam ke njerëzit që mendoj këtë. E kam thënë në mënyrë sistematike. A ka bashki që ndoshta kanë më shumë staf se i duhet? Kanë, po është problem marginal, nuk është problem thelbësor. Nuk kemi kjo situata, nuk kemi kjo situata që kanë marrë njerëz atë. Dhe këtë e kemi të vlerësuar me numrin. Nëse më jepni një sekond, nëse hapim tabelën numër 1 si fillim. E cila është e rëndësishme vetëm për një çështje që na ndjekim më pas tabelat e tjera. Tabelën 1 kemi ndarjen e bashkive sipas nishin, ajo nuk është nishi. Kemi bashkit nga 0 deri 20.000 që janë 14 bashki. Kemi caktuar për arsye imazhi, është ke ekrani përballë. Një ngjyrë boqelli, kemi bashkit nga 20.000 deri në 50.000, të cilat janë 23, i kemi një ngjyrë që është pak në gjelbër. Arsyeja pse na duhet është se po çojmë tabela numër 1, të cilën e nxori para një sekondi. Po nxir sërish atë dyshin që nxorët pak më parë këtu. Këtu shohim numrin e punëtorëve, e punonjësve në total që kanë bashkit nga të gjitha 61 bashkit. Numri mesatar është 11.5 njerëz për 1000 banor dhe kemi një grupim bashkisë që kanë shumë, kanë 32, 29, 28, 26, 27, më shumë se kjo mesatare dhe kemi shumë bashki që kanë numër janë, të fryrë. Fusharzi, Puka, Skrapari, Kylcyra, Përmeti, Pusteci. Unë nuk po e them të fryrë, e kanë më shumë se norma mesatare. Ka të bëj tipikisht dhe shohim këtu që kanë më shumë staf se sa banor i bie. Këto jo, këto janë bashkitë tipikisht janë të vogla. Okay. Dhe shohim që pothuajse 20 bashkitë apo 25 bashkitë që kanë numër më të madh janë tipikisht gjitha bashkitë vogla. Kemi bërë një analizë këtu që kemi shkuar një nivel më thellë. E kemi ndarë në tre kategori stafin. Ne kemi ndarë në aparat, aparati është pjesa e zyra urbanistike, zyra financë, zyra juridike, struktura. E kemi ndarë në ato që quajmë stafi i funksioneve,
zjarë fikse, policia bashkjake, drejtoria taksave, pra ato funksione specifike dhe shërbime. Se shërbime, disa bashki i zjedhin t'i bëjnë vetë, disa bashki zjedhin t'i bëjnë me palë treta. Dhe më pas, po ta shohim këtë çështje si pas funksioneve, shohim që ky është pak më ekuilibruar. Sërish kemi bashki të cilat në rastin e aparatit kanë më shumë se norma, norma mesatare është 3.6, kemi pra kanë 3.6 për çdo 1000 banor aparat. Dhe nuk ka një mekanizëm se si kontrollohen këto punësime? Jo, sepse folim shpar për autonominë. Dhe elementi që autonomisë është që bashkit e vendosin vetë strukturën dhe stafin. Por, gjëja që shohim në mënyrë sistematike këtë çështje stafit është që bashkit më të vogla kanë tipikisht në secilin prej kategorive edhe ke aparati, edhe ke funksionet, edhe ke shërbimet, kanë një tendencë për të pasur më shumë njerëz për 1000 banor, sa ato që janë të mesme dhe të mëdhaja. Dhe çfarë do të ndodhë me këto? Do të Kjo zëndodhja gjëja që ne po kërkojmë në këtë moment është që ne të kuptojmë problemet që ato kanë me burim njerëzore. Dhe kemi tre përqasje për burim njerëzore për të zgjidhur. Problemi i parë është ne krijojmë. Gjëja e parë që ne bëjmë është ne krijojmë Akademinë e Pushtetit Vendor, një strukturë e cila do të merret me trajnimin me stafe, se gjëja e tjera që kuptojmë është që stafet e bashkive kanë nevojë shumë të madhe për trajnuar për funksione specifike. Tani këtu po hapni ju vendet reja pune, më duket. Agjencitë do të konsultojnë shumë bashki që s'ka një person që di të shkruajë një projekt, tani le ta themi të vërtetën. Po përgjithësisht do të shkruajë ka shkruaj deri di ato më. Po ç'është? Po ka shkruajë ca vende. Po ca vende ka bashkuar. Të shkruajë një projekt të departamentit administratës publike, agjenci që i krijoni për të punësuar një grup njerëzish, agjenci që po e krijoni nga disa servila të projekteve të huaja ndërkombëtare për t'i hapur punë vetes nesër që mbyllën projekte, ti e di mirë që ti s'ke nevojë për atë agjenci fare. Fare s'ke, jo ti personalisht, ti s'ke, s'ke. Bashkia Tiranë s'ka e s'ka. Agron. Po mos i hym atyre debateve krijoni. Gjëra që ka nevojë administrata e 61 bashkive ka nevojë që për çështje specifike në urbanistik, në financë, në ligj, të trajnohen në mënyrë sistematike, po programatike. Janë... Jo, ato që janë duke u bërë, janë bërë në mënyrë sporadike nga një projekt, një për një gjë, një për një gjë, një si do njëri, një si do njëri. Kështë departamenta administratës publike, një vend me 1.500.000 banor, me këtë trup të administratës publike, mund të kryen të atë punë, çdo gjë tjetër. Mund të pa tjetër, dhe jemi duke diskutuar atë të alternativë që mund të kryen ASPA, po mund të ketë një struktur posaçme. Po, zotë Mazniku, një sekondë. Është shembull shumë i mirë. Pa tjetër, Zoti Mazniku, sa bashki janë të vogla, po themi, që janë në prag të falimentit? Asnjë. Nuk ka asnjë që është në prag të falimentit? Jo. Ka 4 bashki që janë në vështirësi financiare, po nuk janë asnjëra për tyre në prag të falimentit. Në pafsi pagosë nuk ka. Dhe çfarë do ndodhi me këto sepse kam lexuar shumë që flitet se do të marrë qeveria qendrore në administrim çfarë. Sot që flasim neve nuk ka bashki. Pra kjo është një rast hipotetik që ne parashikon ligji financa vendore, por kjo është një çështje e cila sot që jemi nuk gjendemi përpara kësaj situate. Kemi bashki të cilat janë në vështirësi financiare, por nuk kemi bashki. Jo në faliment. Po pasi paguse nuk ka. Po rilindjen urbane, zoti Mazniku, çfarë po ndodh? Se u shpenzuan mbi 500 miliardë euro dhe qytetarët po i brasin. Jo, nuk ka ndodhur rilindje urbane. Ne kanë 10 milionë turistë nëse se keni mëre. Pra gjëja që ndodhi është që 10 milionë turistë erdhën dhe vizituan qytete që nuk do i vizitonin për ndryshe, nëse ne s'do kishim një zonë të restauruar, një qendër të restauruar, një rrugë tregtare, një hapësirë urbane të shikueshme ku kalojnë makinat, ku zona pedonale, ku ka dyqane, ku ka kafe, ku ka restorante. Pra, ajo që ndodhi me rinë urbane është që pasi u fillua si një ndër projektet më vizionare për zhvillimin e vendit, ku atëherë pati shumë njerëz thoshin ç'është kjo, pse na duhet të bëjmë qendrën e Pukës? Pse na duhet të bëjmë qendrën e Dimalit? Pse na duhet të bëjmë qendrën e Beratit? Iliazaj, po. Të lutem, pse sepse si vjet kemi pas 800.000 turistë në Berat, 800.000, dhe sigurisht që me qendrën e Beratit përpara se të bëj para lindjes urbane, nuk do të kishin pas 800.000 turistë. Po mos ishte bër, mos ishte bër lungomarja, si pjesë e lindjes urbane, nuk do i kishin pas turistët që erdhën. Po mos ishte bërë gjithë investimet në Durrës, nuk kishin pas turistët që erdhën. Po mos ishte bërë shërbimet ndërbej, nuk kishin pas turistët që erdhën në Tiranë. I bëri qeveria apo bashkia? Ato janë bërë me vizionin e qeverisë, me punën shumë të konsistente dhe të qeverisë dhe të gjithë bashkive. Po ne bëjmë atë të madhe Berati, Iliaze patjetër. Dgjoj, do them një parantezë, pastaj do bëj dhe pyetje. Shikoj Erlan, nëse ne bëjmë një pyetje këtu, po edhe publikut që cilat janë sot vendet më demokratike dhe më të zhvilluara në botë? Ne do na shkojmë mendja te Zvicra, do na shkojmë mendja te Gjermania, do na shkojmë mendja te Shtetet Bashkuara të Amerikës.
Dhe jo për rastësi, apo jo koincidencë, sot vendet që janë më të zhvilluar në botë, në botën perëndimore dhe më demokratike, janë vendet federale. Zvicra është një vend federal, Gjermania është një republikë federale, Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një republikë federale. Pse? Sepse demokracia realizohet më shumë në një territor të vogël, sa më afër qytetarit, dhe zhvillimi, kur merren vendimet nën kontrollin e qytetarëve, është dhe më i madh. Ajo që duhet të pyesun zoti Mazniku është kjo. Zoti Mazniku na tha disa të dhëna, investime, efikasitet e tjera. Pyetja që kam unë është kjo. Kjo performancë, rritja e investimeve e tjera me radhë, ka ardhur si pasojë, po themi, e dashamirësisë të qeverisë qendrore, ka ardhur si pasojë e vizionit që ka Edi Rama veçanërisht për rilindjen urbane, për zhvillimin e qyteteve të Vlorës, së Shkodrës e tjera me radhë. Pra gjithë ky zhvillim që përmendi zoti Mazniku, vjen si pasoj e bujarisë së qeverisë dhe kujdesjes së qeverisë, apo ka ardhur si pasoj aftësi e rritjeve të kapaciteteve vetë qeverisës e administrative të bashkive, apo rritjes së kapaciteteve vetë financuese të bashkive. Le ta zëm që nesër Rama ikën nga qeveria dhe vjen një kryeministër tjetër dhe se ka këtë fokus për bashkitë. Bashkitë, a janë të afta me këtë ligj dhe me këtë reformë territoriale që kemi ne? Se për shembull në gjykimin tim, unë di që me reformën administrative territoriale janë transferuar kompetenca, po nuk janë transferuar, nuk është bërë decentralizimi fiskal. Sot bashkitë janë më të pavarura nga qeveria qendrore apo më të varura nga qeveria qendrore? Në këtë kuptim, për shembull, një nga problemet që unë kam masur kur jam marrë me këtë punë të pushtetit lokal, janë ligjet sektoriale. Ka përplasje të ligjeve sektoriale me ligjin organik të pushtetit lokal. Për ta shpjeguar për publikun. Po pra, ligji sektorial është ligji për mjedisin i Ministrisë së Mjedisit, i cili shpeshherë thyen kompetencat dhe është në përplasje me ligjin organik të pushtetit lokal. Merë kompetenca, për shembull, po sot lejen në një lejen për shezlonet në Velipoj e jep Ministria e Turizmit. E dini ju këtë, pra lejet për shezlonet në Velipoj, andej këtej jep Ministria e Turizmit. Me çfarë logjike? Me logjikën që shikoj se ata atje poshtë janë të korruptuar, e thotë dhe zoti Rama shpesh këtë. Kur mbret kryetari të bashkisë i thotë, do ta pastroni mirë qytetin apo t'ja u marrë unë dhe ta marrim ne në dorë? Do ta bëni mirë këtë apo t'ja marrim ne në dorë? Pra me logjikën, unë kam frikën dhe përshtypjen që me arsyetimin se shpeshherë atje poshtë ka njerëz që se bëjnë punën mirë, janë të korruptuar etj., qeveria qendrore në Shqipëri gjithmonë më shumë po e centralizon qeverisjen. Dhe kam përshtypjen që këto parametre që thot zoti Mazniku janë më shumë si pasojë që e ndërhyrjes së qeverisjes qendrore sesa aftësive të kapacitetit qeverisës në aspektin administrativ dhe financiar të bashkive. Kjo është një tezë e cila nuk gjen. Jo, më argumentoni pse. Argumentoj. Pse nuk është kështu? Sepse ne sot kemi bashki të cilat janë shumë të suksesshme në një seri punësh, shumë funksione të tyre. Pra, me na i përjashtim, unë po them në përgjithë, kur flas në përgjithësi. Flas unë në përgjithësi po them. Pra, spari, fakti që unë ju them që të ardhurat e veta, të vetë bashkisë, janë rritur më shumë se rritja ekonomike. Cilat taksa janë transferuar më shumë në pushtetin lokal, për shembull? Janë taksa pronës. S'ka qenë. Taksa për dhërimi hapësirës publike, s'ka qenë. Taksa për ndikimin infrastrukturë është rritur për shumë se 10 herë, nuk ka qenë. Tarifa e pastrimit... Është rritur, po jo se i është transferuar një taksë re. Është rritur si taksë. I është ndryshuar me një volum shumë herë. Po ishte një taksë që është pothuajse ekzistente, mblidhet shumë pak para, mblidhet shumë herë më shumë para. Që rritet ose uret është pronës. Rritet apo uret është pranë varësisë qeverisë qendrore apo jo? Jo, kalon me parlament, gjithë taksa kalon me parlament, se s'mund kalon me parlament. Ky është thelbi i diskutimit që unë ato kanë kaluar, janë rritur dhe i është dhënë hapësirë më shumë bashkive të mbledhje, bashkitë kanë mbledhur shumë herë më shumë. Që thot, në mënyrë sistematike ne kemi sot një dhënë që edhe nga një ran, sasia e parave që bashkitë vetë mbledhin është rritur më shumë se rritja ekonomike. Kjo ka bërë formalizimin e shtetit. Jo, po ka përformuar qeveria mirë në këtë sektor. Po ju po më kuptoni shumë mirë, ma mos bëni sikur s'po kuptoni. Shumë mirë, po them që... Qeveria qendrore ka performuar shumë mirë në formalizimin e shtetit, po themi, në administratë, në digitalizim, në kontrole... E kuptova argumentin tuaj, po them që nuk është kështu. Po them që gjëja që ka ndodhur është që kjo do të kishte qenë nëse do të ishte ndjekur një ritëm rritje të barabartë me rritjen ekonomike. S'është kështu, janë rritur më shumë.
Dhe mbledhja e taksave tarife vendore është përgjegjësi e vetë bashkive, e bëjnë vetë, nuk e bën qeveria qendrore. Ata e mbledhin vetë. Fakti që kanë mbledhur më shumë para se rritja ekonomike, do thotë që kanë shkuar përtej asaj që është ekonomia dhe performanca e qeverisë. Ka të bëjë me ata janë bërë më të përgjegjshëm, më strukturuar, më sistemuar, se dhe ata kanë përmirësuar kapacitetet e tyre. E dyta, është rritur sasia e parave që ato investojnë, sërish më shumë se sa rritja ekonomike. Dhe në volum absolut nga dhe në volum relativ. Jo, parat që investojnë bashkit, jo parat që investojnë qeveria tek bashkit. Parat që bashkit vetë investojnë janë rritur në raport me si kanë qënë. Sepse, sërish, ju patët një argument shumë drejt, është rritur shumë efikasiteti, sepse duke qenë pasur bashkimet më dhaja, kanë mundësi të akumulojnë struktura e para në buxhetet qendrëzuara pak më të mëdha. Së dyti kanë mundësi planifikuese, do të thotë që për një projekt i ke nevojë për një strukturë inxhinierësh që bëjnë planifikim buxhetor, për një strukturë inxhinierësh që bëjnë një projekt dhe pastaj që zbatojnë dhe për ja zotja Xhimali. Një problem që ka pushteti lokal se përmendëm më parë është që shumë bashki sot nuk kanë një arkitekt edhe një inxhinier ndërtim. Shumë i madh. Patjetër, por ama midis kjo është pak por e sigurt, nuk gjejnë dot arkitekt që ta kenë. Ky është problem shumë serioz që pikërisht për arsye, jemi duke bërë rritjen e pagave si një ndër masat e ndërmjet për këtë çështje, por ama sigurisht që kanë më shumë mundësi për gjetur bashkit tani se sa kur ishin 374. Që thot, këto 61 që flasim tani kanë pas më shumë mundësi të kenë struktura përgjithëruar dhe kanë investuar më shumë para. Që thot, po, ju keni drejt, pa dyshim, vëmendja dhe vedia që Partia Socialiste dhe Edi Rama personalisht ka pasur që zhvillimi i vendit kalon nëpërmjet zhvillimit qyteteve. Po s'është Edi Rama nesër kryeminist, është një tjetër, ç'bëhet me bashkit? Këto po them, pra çështja që mos të varet nga qeveria qendrore, patjetër po nga qeveria qendrore. Gjëja që po i thosha është që kjo vedie është një ndër elementet që kanë nxitur përpara, por paralelisht me këtë janë rritur dhe institucione më të suksesshme, më të qëndrueshme, të cilat mund të mbajnë më shumë në peshë shpatullat e tyre dhe ka shkuar paralelisht këtë çështje. Dhe sot jemi në një moment tjetër që jemi duke parë një seri hapa shtirë të rëndësishëm për të pasur mundësi për fuqizuar bashkitë. Zotja Xhimali. Atëherë çështja e pushtetit vendor në fakt mund diskutohet. Ka shumë çështje dhe shumë e komplikuara. Mund diskutohet, shumë e komplikuar, mund diskutohet me shifra edhe në fakte. Duhet diskutohet në sistem, zoti Mazdiku. Pra e kemi strukturë, ato organigrama, ata e kemi sistemin territorial aty ku duhet, sepse deri tash kemi folur për procedura administrative që duhen përmirësuar, janë dinamik, nuk kam asnjë problem. Por më le vetëm 3-4 gjëra. Pse them diskutohet në sistem? Ai kemi garanci sot dhe autonominë e qeverisjes vendore, ashtu si që duhet me legislacion edhe me kushtetuat, si ka mundësi që një vend bëri reformën dhe në kushtetut në Republikës Shqipërisë nga neni 108-113 flitet për sëri për kryetarë komune dhe për komuna. Po s'kishte mazhorancë po të kualifikuar. Po nuk ka që më shiko dako i di, pa di. Kishte mazhorancë dhe përkohë. Për këndron gjë kjo, është argument e relevant. Jo, më thot jo një vend që kërkot të antersot në bashkimin evropian dhe ka i kushtetuat me arna, me terminologi që nuk vlen këtu, nuk më thot asgjë. Ne kemi akoma komunat në kushtetut. Po e di, e kemi diskutuar. Nuk e shmangim do. E vjetër është kjo si... Bukur, tjetra. A ka mundësi që ne bëm reformë, nuk zbatojmë as nenet e kushtetutës, as nenin 5 të kartës evropiane të vetë qeverisjes vendore të Këshillit Evropës, që thotë, pyet qytetarët, thotë, nëse me këtë do të bashkohet Zallherrin e pyesin, do bashkohet me Kamzën apo Tiranën, pas Kuqanin e pyesin, do të administrohesh në një juridikcion e bashkisë Kamës apo Tiranës. Edhe këto janë probleme në fakt që këtu është gjeneza e gjithë problemeve që ka sot çështja e sistemit të qeverisjes vendore. Pra që nuk pyeten qytetarët po thua. Absolutisht. Pjesa tjetër okay. Për mua janë kriteret, po ajo është tjetër. Edhe kriteret. Pjesa tjetër, ne mund të flasim sot me shifra. Çështja është standardet e shërbimeve. 10 vjet u pretendu që ne do zgjidhim problemin e menaxhimit të mbetjeve. Të plerave, po. Plerave. E kemi sot edhe me investimet gigante të inceneratorëve, herë që bin desh edhe me direktivat e Bashkimit Evropian për mbetjet, kemi një sistem të pa integruar të menaxhimit të mbetjeve. Është po është më mirë se çka kemi para 10 vjetësh apo keq? Do ta them. Po thuaj këtë, s'është rëndësishme. Kemi 60% të mbulimit territorit, e cila nuk është më mirë apo keq? Prit, vetëm ja presion. Ambulohet më shumë se para 10 vjetësh apo pak. Lidhjes urbane që dha një presion në fakt për të pastruar qytetet. Por pyetja është në tërësi vendi pastrohet më mirë se para 10 vjetësh apo më keq? Në tërësi vendi ka 0 ka 8% deri 12%
riciklimit, në cilët është i objektiv. Ore, pyetja ime thjesht, incinerim kemi, incinerim nuk kemi, po edhe të riçarkullim. Pastrimi se para 10 vjetësh apo keq. Kemi, po ama jo para 10 vjetësh, po pse unë duhet krahasoj sot me nesër me standardet e Bashkimit Evropian? Po ta themi, është më mirë apo më keq se para 10 vjetësh? Po, nëse do të bëje pyetje në 2015 kur bëm reforma, si jemi sot me 2010-ën, 2008 do thoja po po jemi mirë. Do kjo do të thotë që mund të rini më aty ku ishim. Tani pyetja që kam është krahasim, jemi më mirë apo jo? Ta themi. Shikoj, jemi në minimalet e standardit dhe nuk është arrit ai objektiv për cilën u pretendu dhe ti je krejtësisht dakord me mua. Jo, pyetja që kam sërish, pyetja që kam ose era tretë që jep një përgjigje ndryshme ajo. Pyetja është, a është pastrimi i vendit në tërsinë e tij sot më mirë se para 10 vjetësh apo më keq? Në raport me dhe 61 bashkitë, a kanë më shumë mundësi ti pastrojnë apo ishte më mirë me 364 komuna? Si, dhe më thu mua ishin më mirë me Kajmakamin në vitin 38, tash më tre më shkon në vitin. Po them, analiza e reformës po. Shikoj, analiza reformës bëhet brenda sistemit pra. Se u përmend tu më para ku e ke arrit ekonominë e shkallës për ku drejt përfaqësimit të demokracisë lokale. 2024. Pastrohet më mirë në 2024-ën apo është më mirë në 2015? Kemi një standard të cilët nuk më thot asi gjo. As për iminut, as për ujësielca, as për gjo. Po me që më kapti këtu mua dhe do të bosh këtu pyti, unë po të them ty, në 2013-ën, ky territor kishte 2.7-2.8 milion. 61 bashkitë sot pas 10 vitesh nuk kanë as 2 milion banor. Një institucion i mirë, një reformë mirë, e diti, edhe këto bashkitë, po jo, nuk është vetëm për fajin e tyre. Sa kos kontrollojnë territorin, si janë gjenit majnë qytetarët e tyre të ndërtojnë sistemin e rregulla për të mbajtur qytetarët aty, reforma nuk më ka dhënë sukses në mënyrë të përgjithshme. Për detajet ne flasim. Dhe dy shumë pastrimi ka lënë demografia, pra pastrimi tha më shumë mirë se para 10 vjetësh. Po pra, po me miliardat e miliardave që janë hedhur, pastrimi do të ishte për incinerim, po jo vetëm, jo vetëm. Po një reformë që bëhet për të zhvilluar territoret, presupozon që njerëzit mos të ikin nga ai territor. Pra ky është e gjitha. Sigurisht njerëzit ikin nga ai territor. Ju a ke afrua zgjo atyre? Çfarë ka ndodhur me reformën? Vetëm dhe dy gjëra të vogla, lidhur me numrin e kapës. Ne marrim rast, se kemi edhe shumë kohë. Ne marrim rast me numrin e punojësve. Fshihemi kot. Jo, se reforma është bërë dhe për të ulur numrin e shpenzimeve. Atëre, unë po të zoti mbi 80 milionë euro. Atëre, po të them që në vitin 2021 kemi pas 34.800 punojës, në 22-shin 36.600. Këtë ndarë se pas funksionë. Po, po, 1.855 punojës, ja ku ke unë po të japë... Jo, pashë, pashë, pyte që kam është ndarë... E, la të lutëm qoja dhe ta... Po, e kam e kam së kam e kam e ndarë se pas funksionë. Shiko. Sa në aparat, sa në shërbime, se jo ta them unë, se që shërbime. Shiko. Ja, po e më të japë një, të lutëm, se të t'i gjoba. Po, ma lepa arsujetoj nga ka dalë këj numër, e la vetëm një minut dhe do të dëgjoj pastaj. Ke gjeshmë që fletë. Po prap, në vendimin e këshillit bashkiak, thuhet, numri punojzve që miraton këshillit bashkiak, si që qonë kryetari, është kaqë, në qofë se mbletë 61 vendime këshillit, dela i numër aty. E di unë nga dela i numër, se të nga të në shpjegosh nga dela i numër. Po qëfar do t'i shpjegoj? Ja të përgjigje të pagun, ma zdi ku se... Jo me jo, ta shpjegoj unë, ta shpjegoj në që të thotë. Ja të përgjigje të ma zdi ku të lutëm, se... Ka shumë çështje pushteti vendor, nuk ja ndalim me të drejtë, me arsye pse i ndava në administratë, në funksione dhe në shërbime. Po e kuptoj më sepse të. Jo më ve, dëgjoj, më le të mbaroj. Kaq. Në momentin që një qytet vendos të hapi 5 kopshta apo çerdhe të reja, do marri edukatore dhe pastruese të reja, që do thot, do rrisin stafin, se nuk ofrojë dot shërbim më i mirë dhe më pak njerëz. Kur nuk kemi nxënës, të lutem se të ndërpreva, të lutem. Tani foljes dhe numrat dhe së ndërpreva. Le të mbaroj unë. Në momentin që qytet vendos të pastrojë më mirë, do shtoj njerëz, se nuk pastron dot më mirë me më pak njerëz. Në momentin që një qytet bën shtron rrugë të reja dhe pastaj ka nevojë të mirëmbaj, do marrë më shumë njerëz si mirëmbaj këto rrugë. Diskutimi është për çfarë janë njerëzit ekstra? Janë njerëzit më shumë për të ofruar shërbime apo janë njerëzit më shumë për aparat, apo për këshilla bashkiak, apo për komunal? Në qoftë se neve na shtuar numri shërbimeve, i cili është shtuar, kjo është fakt, janë shtuar numri çerdheve kopshte në gjithë vendin. U shul numri nxënësve dhe i fëmijëve. Është ulur, por nëse ato reafronin 10% në mënyrë drastike. Është ulur punoj në universitet. Është ulur në mënyrë pra nuk ka studentë ka edukatorë, sepse kjo gjë është ulur numri i fëmijëve, po është ulur.
Problemi vetëm është që i afronim shërbimin e qerdhe kopshteve vetëm 10% të atyre që ishin, sot i afrojmë në numër absolut një numri më të madh njerëz se ato ishin përpara. Pra se nuk është se atëherë i afronim 100% dhe tani na ra. Po keq ishte afronim... keq, po është keq prap. Jo, nuk është keq, është shumë herë më mirë se ç'është tani. Në momentin që neve ofrojmë shërbim më shumë, në momentin që ti ke do mirëmbash më shumë rrugë, do pastrosh më shumë territor, do shërbesh më shumë çerdhe kopshte, do kesh më shumë zjarr fiksa, do pastrosh shumë kanale kullimi vaditse që nuk pastroheshin fare në Shqipëri. Ndërkohë që kanalet kullimi vaditse sot janë sa pastroheshin fare. Sa përqind tregoi treguesin, ai di që sot vaditet sot... 50% e territorit të Republikës Shqipërisë tokë bujqësore krahasu me para 90-s. Po po me para 90-s po, po me para 2015-s është 100% më shumë. Dhe po patjetër se nuk ka është më shumë pas 2015-s. Po jemi në 30-të po është tema vetëm teknike. Pra diskutimi që jemi duke bërë është ky që reforma në secilin prej elementëve, secilin prej elementëve ka sjell përmirësim të mënyrës si funksionon. Po mirë, megjithëse nga ana tjetër ne kemi nevojë të diskutojmë gjë a ka punë më shumë që unë bëtë, pa dyshim që ka. A mund të përgjigjesh mos si është e mundur që lejet për shezlone në Velipoj jetë Ministria e Turizmit? Procedurën se ka një procedurë, ta shpjegoj se çfarë decentralizimi është. Ta shpjegoj shumë thjesht, sepse problemi është që ku e gjen, në cilin vend e gjen këtë? Nuk ma thuaj. E gjen, nuk e gjen, nuk e Ministria e Turizmit jep leje për 10 shezlone në një plazh. Gjëja që është realizuar është sepse kompanitë të cilat e ofrojnë zakonisht këtë hapin lokale, nuk ishin gjithmonë nga qytet. Dhe kjo është bërë një sistem i central i përqendruar online bashkë me bashkitë, po i centralizuar gjithsesi. Jo, sepse ti jep mundësinë që ti nga mënyra si digjitale, mënyra digjitale të bësh aplikimin. Dhe gjëja që ndodh e transparente të po pse s'mund ta bëjnë bashkitë këtë? Sepse do bëni sepse do të bëni 22 sisteme të ndryshme. Ndërkohë që kshu ke një sistem të qëndrëzuar, prapë në funda sistemi, shtetet e bashkuara të Amerikës kanë 53 sistem fiskal të ndryshëm, se ne kemi 53 sistem ndryshëm të lejeve, kanë po janë 207 milionë, jo sepse decentralizimi është kur ka sisteme të ndryshme, centralizimi është kur ka sisteme të ndryshme, është përqendrimi një përqendrim operacional me por ama vendimarrja në fund është prapë bashkive. Dhe nga ana tjetër, të ardhurat e këtyre, të ardhurat e këtyre kanë ke bashkitë. Mund t'ju them vetëm gjë, nga momenti që është krijuar sistemi i ri, të ardhurat e bashkisë janë pesë fishuar, të ardhurat e bashkive. Po dakord, po dakord. Janë pesë fishuar. Këto bashkitë mira të fuqishme, pse si mlidhnin vetë, këto si ishin gjendje këto ne i bëm 61 të forta, të organizuara mirë me kryetar. Pse si mlodhën vetë? Gjëja që është e sigurt. Se ky është qëllimi i moralit. Gjëja që është e sigurt është që 374 që thua ti nuk do të bëni. Po jo, 61 më mirë. Tani çështja është, çështja është. Po jo, 61. Ta bëjmë më mirë. Këto 61 do të vazhdoni. Pyetja e parë, 61 bim shkon me 374. 61 është më mirë se 374. Tani dhe kjo është ta mbyllur. 61 është më mirë se 374. Tani në Itali ka komune me 2000 banorë, ditje apo jo? Ka 8000 komuna ka more, ka bashki me 2000 banorë ka mirë apo shkeq, se që ka ka patjetër, po gjë mirë. Funksionojnë, nuk më duhet. Jo, funksionojnë sepse po sepse a ke pa që se ma përmendët çfarë të diskutimin e burimit njerëz. A këto komunat me 2000 banorë janë ato që dalin thonë 1 euro hajde merr shpikun e komunës jonë. Ja, ja, nuk. Po të gjejun 5 tani. Le ato të gjej 5. Të gjej 5 komuna ndryshme, të gjej 5 tani. Zoti mi banon, se ti la jemi nuk lu. Po që jo ato shkurt të Xhimali se jemi në fundër të shtëpin. Kam dy pyetje. Ai është tjetër histori. Ai ka funksionon kjo sepse e më fal Arbi. E mbajnë ato strukturë për të mbajtë si jetën ekonomike, lokale, kulturën, trashëgiminë, ato fshatë, nuk kanë ekonomi shkalla ato e bashki dhe unë pajtomi. Por një shtet, një qeveri ka përgjegjësi dhe për atë qytetarin atje dhe me dimi binor. Po përgjegjësi pa tjetër, more, pa përgjegjësi pa tjetër dhe nuk zhjithë dhe me i përgjegjësi. Jo, jo, fare, nuk zhjithë dhe me i përgjegjësi. Ne kemi detyrë të atëshojnë. Unë jem pyetjen e fundit se pastaj do të kemi dy pyetje. Parimi i subsidiaritetit, që thotë, për çdo shërbim pa. Që ne mund ta çojmë sa më afër qytetarit, pa. Si në nivel shërbimi, si në nivel vendimarrje duhet ta çojmë sa më afër qytetarit bukur, aty bukur. Ku mund të merret ky vendim dhe ku mund ndodh kjo gjëja. Nga ana tjetër ne kemi nevojë gjithashtu që të kemi eficiencë në mënyrë që të mos shkojmë ke një pikë në cilën kemi struktura që ata i themi merre vendimin dhe ai se merr dot. Ta provoj, po ta provoj një herë që ta çojmë sa më afër qytetarit. Po patjetër, nëse funksionon atëre, po e kishim, e kishim teoria ascensori. E kishim 300, e kishim 374, nuk ka funksionoj. Dhe të dhëna ta trojmë këtë gjë. Nëse një sekondë do kthehemi këta tabela numër 10, vetëm një tabelë. Tabela numër 10. Do t'ja bëj një pyetje më sekond. Kam një pyetje. Një sekond. Pastaj duhet ta bëj tabelën numër 10, një sekond se mjafton një. Po ose shoh. Tabela numër 10 na thot, ja se ju janë zero këtu dhe këtu. Në fakt, sipas grupimeve të bashkive, të ardhurat përkundrejt transfertave.
dhe shohim bashkitë që kanë nga 0 në 20.000 banor, 15% kanë nga tërët e veta, 84% nga transferta. Këto që janë nga 20.000 transferta është para që i qeverisë qendrore. Ato që janë nga 20.000 deri në 50.000 kanë 32 nga tërët e veta, kanë 67.000 nga transferta. Këto që janë nga 50 deri në 100.000 kanë 32.9 me 67. Këto që janë mbi 100.000 kanë 44.9 me 55. Tirana ka 82 me 17. Në finale do të bëjë vetëm 10 bashkinë. Jo, në finale me këtë logjikë që të bëjmë unë nuk thash asnjë logjik. Unë po them, po ti këtë ndaj nuk e tregove që sa të mëdha bashkia, aty shkon logjika. Gjëja që shohim qartësisht që ka një korrelacion të qartë ndis sa më e vogël është bashkia, aq më pak efikase është në mbledhjet e veta. Po ne çfarë do bëjmë pra? Po ne këtë bashki po e mohojmë këtë tash. Gjëja që duhet bëjmë kanë të bëjnë me fuqizimin e bashkive, fuqizimin e stafeve tyre, me rritjen e pagave që po bëhet, me krijimin e programeve të mbështetjes që janë duke që janë pjesë e një programi, krijimin e kapaciteteve për të ngritur projekte. Gjëra që shohim një sekond, do i kërkoj edhe një tabelë tjetër të fundit për ta diskutuar, që është tabela. Po ju do i rrisni pagat, po këta i përdorin tabela jo, nuk i përdorin sepse do i arrisin pagat aparateve që ato i kanë më të balancuara, të paralisht me këtë do ndihmojmë. Do një lloj diferencimi kështu pastaj midis bashkive. Nuk bën diferencim fare midis bashkive. Thash, do i rrisin pagat aparateve që i kanë të ekuilibruara, se e kemi vlerësuar që këto aparatet i kanë të ekuilibruara. Do i rrisim këto gjitha pagat, por ama do i asistojmë edhe që të kushtojmë. Me çfarë mjetësh financiare do i rritet qeverisë apo të ardhurat e bashkisë? Me qeverisë. Edhe qeverisë. Po, me qeverisë, jo edhe qeverisë, të qeverisë. Vetëm qeveria do vazhdoj të japi bashkisë. Qeveria për këtë moment në rritjen e pagës. Sa moment? 2 vjet, 3 vjet? Se edhe këto vit vaku, edhe shumë mirë keni bërë që keni... Pa tjetër, dhe qeveria me planin buxhetor të qeshorit, për gjysmën e dytë vitit, do janë më pas këto para, do fillojnë të shkrijen avash në grant, do jenë pjesë e grantit. Po pra, edhe në vitin tjetër sërish të rritin, do i mbuloni ju. Po, që do thotë bashkitë sërish të pavarë, të varur nga ju. Bukur, vetëm një sekond. Për ta bërë në vitin, më mirë me paga, po pa paga. Më mirë me paga, dhe për borxhin. Që u quaj sukses, 3.5 miliard, shumë mirë ka bo qeveria injektuat ju, mos i kështë dhonë ato bashkinë ishin në kolaps prapë. Shu që bashki duhet ju falenderoj në Ramos e ka thonë e mbyti. Tani da doli i mira. Jo, Rama është shumë i keq. Okay. Por shiko, i dha para, Erla, sepse mos i jep të këto para, disi do ishte sistemi qeverisjes vendore? Ela, po problemi është që bashkitë varen nga Rama, me ky është problemi. Po pra, ky është i gjithë problemi, po. Ky është problemi. Zoti Mazniku. Gjëra që pam nga tabela është që vetëm një pyetje të fundit. Po bëje pra pyetjen se s'kemi kohë, ka mund dy pyetje. 1139/2015 thotë, njësit administrative sot, apo ish komunat, ju lejohet të mos prishen dhe me 31 janar të 2018-ës. Në analizën time dhe në raportet e mija, dhe ju besoj e dini këtë, sa nga 61 bashkit i kanë mbyllur apo kanë bërë riorganizimin territorial pa ndryshim kufish? Qa duhet të theme këte? Pse po vazhdojnë dhe sot ekzistenca njësive administrative me administratore dhe me numrat fryrë punojësish? Për të kryer ato shërbime që vegjetojnë se s'bëjnë asgjë ose s'kan fuqi vendimtarëse, s'kan mjete financiare në raport me ato që kishim pushtet të zgjedhur komuna që shumë mirë që i shkurtuam. Pyetja thelbësore është pse rrin ekzistenca e tyre? Kush e ma? Që të ofrojnë shërbim, ka... që të shërbojnë, të ofrojnë shërbime afër qytetarëve. Që të kryejmë eksaktësisht. Jo, që të kryejmë eksaktësisht atë dikotomi që na duhet, që të kemi zyra pranë qytetarëve, pra sot në Zallbastar, në Zallherr, në Shëngjerë, në Petrel, në Ndroq, ka një zyrë që ofron shërbim qytetarëve aty pranë, dhe që i gjindet në përhalet tyre përditshme, por ka në një bashkim të madhe planifikim financiar, planifikim juridik, planifikim urban, leje ndërtimi, planifikim investimesh, gjëra të cilat ish njësit administrative, që ish komunat, sot njësit administrative, nuk e bënin dot. Dhe këtë mënyrë arrim edhe shërbim afër qytetarit, edhe planifikim që kërkon pak më shumë punë. Tani, zoti Mazniku, jam e sigur që ne do mblidhemi sërish për të folur për reformën, sepse sa po ka nisur, po themi, ky diskutim, ju i keni lënë edhe disa detyra kryetarëve të bashkive, do shohim si do performojnë ata. Megjithatë, unë dua të kaloj në një moment tjetër, se ju kam patur herë tjetër në studio i ftuar ndryshe, sot jeni si ministër dhe dua t'ju bëj dy pyetje të fundit politike. Ju u larguat nga Bashkia e Tiranës, por në media jeni përfolur si një kandidat i mundshëm në 2027, atëherë kur Erjon Veliaj do ketë bërë 3 mandate dhe nuk kandidon dot më. E keni këtë ambicie?
unë nuk merrem. Po ne do të shtojmë ta çojmë ardhin aty më pse. Prita të gjejmë si një ofsi një i pushtetit vendoro erë. Do dalë ta dëgjoj pra. Detyra ime është të shërbej në mënyrë më të mundshme në këtë detyrë që më zhbesuan edhe policia dhe kryeministri. Kështu që kjo është vetëm ambicie që unë kam. Thuat gjoks është një programa asi gjoks nuk më bind ajo asi gjoks. Po shiko, nuk është rastësi. Ja zëvendës kryetar bashkie në ministër pushtetit lokal, edhe në një tur në 61 bashkinë. Detyra ime është të shërbej në mënyrë më të mirë të mundshme. E mirë, mirë, po do vinë një kohë, pastaj do na kërkosh mbështetje dhe nuk do ta japim si tregui sinqert në ne. Në bashki jeni cilësuar si krau i djathtë, Jerion Veliet. Ju ka marr malli për atë kohë apo është më mirë në kraun e Ramës? Në mënyrë shumë sinqert, të dy punët janë të ndryshme dhe shumë interesante. Puna e bashkisë të jep mundësinë që të jesh i përfshirë drejt për drejt në punë që ka një produkt të prekshëm që ti shef si ndërtohet qeshë së nërbej, si ndërtohet piramida, si ndërtohet bulevardi, si transformon element prekshëm qytetit. Në nivelin e detyrës të ministrit, ti ke detyra të jep mundësinë të shofësh arkitekturën e sistemit, si funksionon sistemi në tërsinë e ti, dhe ndryshimet që bëhen në këtë nivel janë ndryshime që mund prekin të gjitha bashkitë dhe cilin një impact më të madh, por janë gjëra që ti nuk e shef drejt për drejt prekin e punës, por impakti është padyshim shumë më i madh. Kështu që secila prej gjërave ka interesin, ka pjesën e vet interesante, ka pjesën e vet sfiduese. E kam shumë vështirë të them cila prej tyre është më interesante, por padyshim që bashkinë do, padyshim që bashkinë do. E cila ka pjesë shumë burë, sepse është tje i lidhur me hallin qytetarit, me problematikën e përditshme, me ndryshimin. Të pas ka marrë malli, më duke. Po normale, do bashkinë. Kjo gjë është shumë interesante. Më shumë në krah të Lalit apo të Ramës, apo s'shef në një diferencë? Ja, nuk është puna më shumë të... Tani, më shumë kohë ka bashkëpunuar me Erion Velijen, apo jo, në bashkinë e Tiranës. Kam punuar për Partinë Socialiste. Me bërë, dakord, pra, dakord. Me të gjitha strukturat. Jo, dakord, dakord. Jo, unë desha vetëm të, desha t'i bejë, ndoshta e shpetje teknike, pra po. Unë mendoj që, zëtë Mezniku, që Tiranash, ndoshta ka ardhur koha që Tiranat jepet statusi i krye qytetit. E kanë shumë krye qytete në Europë. Exact, pare. E është absurde të mendosh që kryetari bashkit Tiranës ka të njëjtat kompetenca, ku jeton 1/3 e Shqipërisë, ku ndoshta prodhohet 40% e GDP-së së Shqipërisë dhe ka të njëjta kompetenca me bashkinë e Patosit, po them. Siç e ka Roma, siç e ka Parisi, në raport me bashkitë e tjera, mund të marri atë që në pushtetin lokal quhet statusi i kryeqytetit dhe ka një diferencim në raport me bashkitë e tjera se nuk është normale. Po, edhe me mjete financiare. Ndoshta ju si ministër pushtetit, ju si ministri i pushtetit lokal do të jepni statusin e kryeqytetit Tiranës në raport me qeverinë qendrore dhe pasi të jepni këtë status do të shkoni në zyrën e saj. Këta kisha. Mendoje, se nuk e duhet përgjigje sonte. Detyra ime është siç thash përpara. Sigurohemi që bashkit, 61 bashkit që kemi, të kenë më shumë mjete, më shumë mekanizma, të kenë më shumë zë, dhe të kenë mundësi të funksionojnë më mirë. Nëse bëj këtë detyrë, do jemi shumë i lumtur. Vetëm po kjo statusi të Tiranës si kryeqytet duhet parë. Ajo është çështje që është diskutuar gjatë krijimit të ligjit posaçëm për kryeqytetin, padyshim që është një çështje që vlen të diskutohet, është një ide që ka pasur sim dikur ka pasur një ligj për Tiranën, i cili është abroguar në vitin 2007, në zgaboj 2006-2007. Por patjetër do të ishte një ide që vlen diskutohet. Mirë, ju thatë që nuk keni ambicie tani e afër, po për 2027-ën. Po ka kohë, ka, tash jemi në detyra ime është të shërbej në detyrën që më është besuar. Zoti Mazniku, detyra jote shumë debate që ka marr pjesë unë e lan këto 5 vite që merrem politike, kjo lloj përgjigje është përgjigje e dyshimit. E dyshimit. Zakonisht ai që thot, ai që nuk e ka ndërmend atë gjë, thotë jo, asë nuk e kam ambicje fardje, kur përgjigje në këtë mënyrë, që detyra ime është kjo, do me thënë portë angeli e hapur. E latë portën hapur. Detyra ime është për këtë punë. Kjo e përgjigje nga eksperienca ime vogël në përmedia dhe në politika, po themi këshu. Zoti Mazniku dhe diçka fundit. E fundit pare. Mirë, ne gjithsesi po regjistrojmë këtë deklaratë Mazniku se nuk i dihet, do ta ballafaqojmë më vonë kur vika. Ajo që më duat dhe kam si me mesazh për ty porositi kolegët tuaj ministra, mos ju bëjnë presion kryetarëve të bashkive dhe kryesisht opozitar. Kemi bizetuar për një ministër. Kush ka bërë presion? Po, ministri i drejtësisë ka bërë një presion të pastër dhe shumë të turpshëm kryetarit të bashkisë Mirditës. Atëherë,
Është palejushme. Presion për çfarë, nëse mund ta sqarosh? Lexojeni në faqen e Facebook-ut. Do ju çoj këtë, do ju shkarkoj, do t'ju bëj auditin nëse kishte hek nga puna një që ishte i partisë. Nuk doja ta hap këtë temë. Jo, nuk doja ta hap këtë temë. Jo, mos e hap, po them mirë është tash me këtë pozitë që ti je. Jo, doja ta hapi këtë temë. Je ombrella më e mirë për të mbrojtur ato të gjitha. Ke shumë drejt. Nuk doja ta hapi këtë temë, por do ta hap tani meqenëse ngrete. Hape. Tabela numër 7, një sekond, ju lutem. Është tabela e cila ka tabelën dhe kjo. Po patjetër, ka është numri i njerëzve që bashkitë kanë ndruar në vitin e fundit 2023, sa përqindje të stafit tyre kanë ndruar. Dhe bashkitë që kanë ndruar më shumë njerëz janë Hasi, kanë ndruar 56.6% të Kavaja, kanë ndruar 27%, Puka kanë ndruar 36%, Peqini 31%, që ka fryrë administratën në mënyrë. Dhe Volli 24%, jo po them, nga numri që kanë, sa përqindje kanë ndruar një vit. Dhe kemi bashkinë që kanë ndruar më shumë se 50% apo 47% apo 39% stafit. Pa. Dhe kemi një korelacion, se kjo është numër absolut, kanë ndruar. Ka bërë qeveria që ndruar edhe Pelena dhe Konisfori kanë ndruar, shteti kanë ndruar dhe Gjirokastra. Por ama kemi bashkinë të cilat kanë ndruar të 14 majit, çfarë kanë fituar këtej nga opozita, kanë ndruar punonjësit e vet. Jo vetëm, jo vetëm. E ka bërë rregullisht pushteti që ndron këtë gjë. Gabim. Po mirë, atëherë ministri i drejtësisë, a mund të ndellë kanë fituar dhe gjyqjet ashtu po i bëjmë nga ministri i drejtësisë mos përzihet fare dhe asnjë ministër qendror nuk merret me çështje dhe me atë lloj presioni. Është gabim. Duhet për t'u kritikuar dhe për t'u dënuar çdo lëvizje e pa drejtë e pa merituar. Po kaq thotë ministri i drejtësisë. Prit një minutë. Por çfarë, pse nuk kritikoi Shkodrën ministri? Sepse ta them sepse Shkodra ka ndruar 156 herë dhe 160 tjera. Pse nuk kritikoi Shkodra është ke niveli i ta gjejë se ku është. Por nuk ka rësi si një si 10. Është një pak se mesatarja, se s'ka ndru 20% njerëzve. Si një si 10, kur hiqen në mënyrë të pa drejt njësaj, njësoj janë. Pastaj, kjo që meri dhe kjo ministë është. Është ndryshe kur ke rastin ndryshime që do të përstoj bërë, është ndryshe se kemi gjithë bashkë ka ndru 13%. Në 30 qeshor 2019, kur bashkit u lanë si që u lanë turpi maci, u lanë ashtu si që u lanë. I falen bashkit, reprezialje më e madhe. Kjo është tem tjetër debati. Jo, s'është tem. Pse nuk reaguat më atëherë? Duhet të hiqeshin punonjësit në këtë mënyrë. As dje, po thotë që e ka bërë dhe mazhoranca socialiste. Tani kjo është fam me dash me pushtetin. Tani gjë se jam për atëherë është mirë të bëhet tani. Si? Është mirë të bëhet tani. Nuk duhet bëhet. Rregull, kaq. Po ama dakord. Edhe ministri nuk duhet bëj një lajm kaq të gjatë dhe sidomos. Po gjeti më se ministrit se thaj mendim se thotë që është gabim me njerëz nga puna se shik, lexoje mirë mesazhin, lexoje. Nëse shiko, marrëdhënia duhet të ndërtohet ndryshe, jo me gjuhë, jo me gjuhë presioni. Dakord, këtura dakord. Zoti Mazniku, shumë faleminderit që ishe sot. Tu shpresoj të kemi sqaruar diçka nga kjo që ju po bëni për pushtetin vendor. Iliazaj, faleminderit. Zoti Haximalit, faleminderit edhe ty. Faleminderit. Bashkë takohemi nesër në orën 21 si gjithmonë, ndiqni Franco Egron me Balkan Talks. Natën e mirë.